Emisioni Pressing sponsorizohet nga Arcima Construction. Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit të 7, jemi live në emisionin Pressing. Sot ka ndodhur tranzicioni më i madh politik i dekadës së fundit. Vendi nga sot do të udhëhiqet nga një gjenerat e re politikanësh. Albin Kurti, lideri i lëvizjes vetëvendosje, është kryeministri i ri i Republikës së Kosovës. Vjosa Osmani, nënkryetarja e LDK-s, ndërkaq është kryetarja re e kuvendit të Republikës së Kosovës. 4 muaj nga zgjedhjet të përgjithshme, vetëvendosja dhe LDK kanë krijuar shumicën e re parlamentare, duke shtyrë kështu në opozitë pas 12 vjetësh Partinë Demokratike të Kosovës. Por ky koalicion, i quajtur edhe koalicioni i shpresës, ndoshta nuk do të bëhej pa kontributin edhe të dy njerëzve, Glau Konjufcës dhe Vjosa Osmanit. Konjufca pranoi të kalonte në qeveri për t'ia lënë LDK-s postin e kryeparlamentarit, kurse Osmani kishte një rol përcaktues në LDK, edhe kur gjërat në këtë parti nuk shkonin në drejtimin e duhur. Sonte në Pressing, bashkë me ne, do t'jetë Glau Konjufca, ministri i ri i punëve të jashtme, me cilin do të flasim për qeverinë e re, tërheqin nga posti i kryeparlamentarit dhe bisedimet e vështira dhe LDK. Për ballë ti ndërkajs do t'jenë opinionistët Ron Gjinovci, Blerin Vela e Berat Buzhola. Mirëmbrëma, minister, mirëse erdhët në Pressing. Është knatësi. Mirëmbrëma, Blerin, mirëmbrëma, Ron. Fakt për te, thamë që është një ndrim i madh i gjeneratave që ka ndodhë më i madh i dekadës së fundit, po për këto do t'a shojmë nëse do t'jetë ndrim që ja ka vlejtë. Po një pyetje që më lind pashmangshëm është si ndiheni sot, pra ju si një njeri që keni filluar si aktivist politik që më rrit megjithatë me dal partia parë edhe me bë qeverinë. A është në planin personal, pra çfarë do të thotë kjo për ju, edhe a keni menduar këtë rrugëtim të juin atëherë kur e keni nisë që do të vini deri në këtë pozicion që jeni sot? Nëse dënë me pos atë gjendjen ma intime, dhe me thonë shpirtërore, që ka do të thështë kjo për një aktivist të lëvizis vetëvendosja është një kombinim i përkryer mes emocioneve dhe përgjithsis. Pra emocioneve për shkak që kur të kthesh prapa në kohë dhe me ndonë se si filloj lëvizja vetëvendosje dhe me çfarë suksesi arritëm që ta krijoj me ta shtrim ta kultivojnë me shumë kujdes një lëvizje e cila shëndrohet në një lëvizje të fuqishme shoqënore dhe politike, e cila krijohet në vitin 2005 dhe në vitin 2019 arrin me konstituu qeverinë e Kosovës, me dalë fituese e zgjedhjeve të 6 tetorit vitit 2019. Kjo është një farë emocioni veçantë, sepse ty të kujtohen pastaj gjitha ato për mes cilave kemi kalu, kanë qenë sakrifica, jo të leta, ka qenë një rrugëtim i vështirë, do të thëja i lëvizis vetëvendosje, me shumë pengesa rrugës, të cilat ju i keni përcjellë me shumë vëmendje. Lëvizja vetëvendosje ka qenë në qendër të opinionit publik, edhe në qendër të zhvillimeve shoqënore edhe politike për gjatë kohës. Për shembull, ne në mos madhe kemi diktuar politikën, edhe duke mos qenë drejt për drejt pjesë e qeverisë dhe e pushtetit, pastaj me një pjekuri e cila kallëzon një transformim në drejtim të duhur të lëvizjes vetëvendosje përmes marrjes të vendimeve kyçe në periudha kohore shumë të rëndësishme. Ta zëm vendimi jonë që prej një lëvizje jashtë institucionale dhe anti-establishment të kalonim 2010 në jetën tonë parlamentare, mund është me vrejt nëse i merë vetë diskursin, natyren e aktiviteteve, këtë shëndrim të lëvizjes vetëvendosje që ka qenë gjithmonë transformim për të mirë. E ka brenda pjekurin, e ka brenda atë ngritjen e nivelit që ta shkakton eksperienca, thjesht politike. Edhe në fund, për mes kësojnë e kemi arritur që në vitin 2017 të shëndrohemi në opcionin kryesor politik. Mirë, po kjo nuk duhet na mashtroj. Kretë kjo nuk është falë, si të themi, apo nuk i detyruat aktivitetit tonë. Është momenti kur faktikisht ti e vrenë që po shkon lartë vetëm për një arsye. Është fryma e popullit, jo ti vetë. Ti mund është me majtë drejtimin edhe je i kujdesshëm,
zhvillon kritikën tënde ndaj qeverisë edhe mundohesh me zhvillu alternativat edhe opcionet. Por mos harro, pa u bo frym në popull, një subjekt politik kur nuk mundet me fitu. Kur nuk mundet me dalë i parë në zgjedhje. Ndoshta edhe për shkak se unë mendoj se kjo ndodhi ndryshimi ju 2015, 2016, sidomos zgjedhjet e 2017-ve ndryshoi lëvizja vetëvendosje. Pra, nga një parti që proteston të ashpër etj. Filloi më pa edhe tek njerëz si një parti që ka përfaqësues edhe mundën më bë pjesë e një qeverie, për shkak se Glauk ju thatë në faktë në 2005-ën edhe më pas, duket se asyju nuk është se keni qenë shumë të bindur, keni qenë opozitar, por jo edhe aqë qartë se ku do të përfundonit ju, do të përfundonit si ministra, si kryeministra, pra një farë ndryshimi i madhë ndodhë në 2015-ën, 2016-ën dhe 2017-ën. Të vetë ju, pra. Po, mendoj që nuk më nësh me shpjegu retroaktivisht nuk më nësh me thonë që ky ishte një projekt objektiv, adhe në levizis vetëvendose, kur nuk ndodhë ashtu në politikë, edhe në një zhvillim spontan, e të natyrshëm, një levizje politike. Ndodhë si një farloj procesi imanent, kësha pos me thonën, për arsye se brenda i ka kushtet e veta të zhvillimit, po jo krejt vedishme. Ne, kër kemi, për shumë, kër kemi themelu levizjen vetëvendose në vitin 2005, nuk i kemi ditë që në fund kemi më bëvë pjesë e institucionet të Kosovës edhe kemi me garu në njërë demokratike me subjekte tjera politike dhe me ide të cilat janë të karakterit elektoral, më mundu mi bin njerëzit që kështu zgjidhen problemet, që duhet me na besu, që duhet me na votu e kështu me radhë. Ti nuk e din. Zhvillimet shëshënore dhe politike të qojnë në një drejtim të caktuar, ku duke në tu ti e vrin ma mirë drejtimin e rrjedhës të përgjithshme. Edhe kjo është një diçka që është universale, unë konstatoj, edhe ka ndodhë në përshumë vendet të botës, që natyrë shumë e kanë zirë opcionin matë mirë politik, ku vetë kjo opcion politik ka kalu në për transformime të vështira, të cilat e diktuin vetë rëthonat shëshënore dhe politike të kohës. Leuk nuk mujna me gjyku se të vezdita parë është, pra, kemi me pas kohë kur kena më marrë me punën tane konkrete, po ajo që ka më ka po përshtypje shumë, në disa ditët e fundit, kurioziteti qytetarve, po edhe dëshira atyre që me përfundu këj proces ka qenë enorm. Pra, në gjithë dit, zotit, apo bot, sët pas dite, tre veta që ju më taku, më kanë thonë, a thua bojnë e i sen këta. Pra, ndryshoj, pra, u bo, a thua bojnë e i sen këta. Pra, ju, edhe ju, e përmenet, e bënet një hyrje, pra 10 vite në politik ditore, kështu politik institucionale, a ju frikësën mandati, a ju frikësën pritit e qytetarve, pritit kur që në konë matë në olëta asniherë. Në politikën tonë, prej që unë e mojmen, kur opinionin nuk ka pos pritje ma shumë ndaj një partije politike sa ndaj jush, a është përshqetsim kjo për ju, pra sepse me gjitha papunësia mbetet, korupcioni është taj që është. Largimi qytetarëve është ai që është, pra është pak kogja problematike, mbi u qasti në problemeve me një mandat. Unë menoj që populli nuk ka pritje shumë të larta për ne, në një kuptim specifik të fjallës. Nëse këtë të larta, pe merni si sinonim të diçkaje që mund quhet jo reale. Këtë si shtë fantastike të pa realizushme një farloj fontane dëshirave, naive, kështu, të pa... Pse pe thëmë këto? Sepse, nëse është një relacionin e popullit me vetëvendosin, është se një farloje pritje, apo në kuptimin e konceptimit lëvizis vetëvendosin si një instrument e cila mënët me pas në dërhyrje kirurgjike ndaj të kjesis. Që kjo është, menoj koncepti lëvizis vetëvendosin. Dhe mënë, letë themi, koncepti i popullit për levizin vëzëndës. Po pra. Qëka i vjen kjo? Kjo i vjen që populli, me të vërtet, neve na vlerësën realisht, për shkak që nuk menon që ne jemi shkopi magjik. Nëse neve na i keni pa premtimet, për shambull, cilat janë shifrat që vëzëndosja i përdor, ose cilat kanë qenë këto në diskursin Albin Kurtit, sa venet punës, për shambull, do t'i kryojmë ne me njëherë. Nëse e këshyrti, pane, në vitin 2017, pa të thonë
apo në vitin 2014 ka qenë ai 200.000 vende të punës. Këto televizave të vendosen nuk nxojnë vend kur. Këto janë fatale, domethënë me gënjy popullin, me kësi shifra pa lidhje, të pa mbështetur edhe pa. Nëse shihni çka ka premtuar lëvizave të vendosje, janë shumë të kujdesshme, edhe janë absolutisht jo populiste. Janë krejt edhe në kundërshtim me çka e dëgjum sot me këto akuzat krejt pa mbështetura për një opozite me të vërtet mjerushme në kuvendin e Republikës Kosovës dhe me performancën e ty në shumë dëpt që e pomë sot në kuvend. Pse po them kështu? Për arsye se për shambull, ne themi kështu, premtimi, njëri për premtimive ka qenë me mujtë me rritë pjesëmarrjen e fëmijëve të moshës 3-5 vjetë, 50% në nivelin parashkollor. Për neve kjo shumë e rëndësi. Reformat që i kanë bërë shtetet e rëndësishme, sa i përket zhvillimit hofshëm, janë investime të fëmijët që fillojnë me kriju konceptet e tyre, të logjikës formale, të operimit me numra, të shkasive elementare që qojnë pastajnë përvecimin e njohurive në teknologji, e kështu me radhë. Pastaj ne kemi thënë, do të miri më këmbë kompani tona ndërmarit publike që i kanë shtri për toke, me bordet politizume, të shtia të njerës, të më thonë, partijak vetëm për mimush ato edhe me i kanë degradu edhe kjo ka reflektu në një performans që ka qunë shkatrimin e nërmoreve tona publike. Vetëm këqërni për shambull, 2-3 javë para 6-tetorit ka 2-300 vetë në Telekom e në për institucionet e në kek. Kjo është fatale për shtetin tonë. Qështu ka funksionu? Dhe tash, Lëvizja del me një koncept që është grumbullohun ato me një fond të investohet në to, të departizohen bordet, të ngriten ato, të mbyllet AKP-ja, sepse ka qenë një farë koncepti cili vetëm si pazar i koncepton resursin, a bëdim mi reformu ato, arsimin me bo reformat thela në arsim, me mujt me lidhë arsimin me ekonomi, kështu ne kemi folë. Me këqyrë sa ere këna përmen emnin e Kadri Veselit, në fushatën e vitit 2017, për besë nuk e merë 1%. Nuk e merë asë 1% të kohës tonë. Pse? Se kemi qenë të nëzonën me ide qështë e kanë shkatru Kosovën dhe qështë do të me ndryshu. Në cilat fusha do të me prekë. Për shëndetsin, qështë do të bohët sigurimit shëndetsore. Urani Ismailin asë 1% nuk e kemi përmen. Po kemi hargju shumë kohë të kalëzu qështë kemi bëbo sigurimit shëndetsore. Urani Ismailin le. Urani Ismailin ka qenë atë, ka dështu, ka qenë këj koncepti dështuar i qeverisjes, nuk ja vlenu me përmen. Qështë ka qenë qasja jonë në zgjedhjet e tetorit të vitit 2019. Kështë që unë po du me thonë që nëse i analizën e këtë këto, qështë e menon populli vëtë vendosim? Nuk e menon si shkop magjik. Nuk pajtona me këtë koncept. Pra populli nuk ka pritje jo realiste prej lëvizis vëtë vendosim. Në mund për shpjegoj këtë koncept me qëllim, për arsye se po du me thonë që pe cilit dimenzion e konceptën populli lëvizin vëtë vendosje, si ndërhyrje, kirurgjike, në korupcion, në të keqen, në keqë të malverzime, në fitimin e pasurist paletshme, në milionerat brenda natës që jënë bo, për lëvizin vëtë vendosje fort beson që këto punë komi regulu, edhe unë besoj fort. Po, po... E që kjo është dimenzioni ma i rëndësishëm. Po. A bën me precizu pak, zotri minister. Po. Për me qartësu publikun, unë edhe zotri minister, kënjuf sa një mi mjaftë mirë, po duhet me respektu institucionin edhe detyrën që a i krynë, kështu që unë dhe t'i referu me ju edhe me zotri minister. Kështu edhe sotë... Në fund të emisionit kemi me fillu, ti më ma boglauk, e unë ty zotri zinu. Saj përket premtimeve jo populiste të vetë vendosjes, për me precizu ma tutje ka qenë qkapja shtetit, slogani kryesor, jo veç i vetë vendosjes, për dhe i lidhës demokratike. Ju i përmenet pak, une përdu me qenë ma preciz edhe me ufut në tem, kapja shtetit në Kosovë ka ndodhë për mes politizimit e partitizimit të administratës publike dhe tenderve. A pajtohemi.
sot ministri i punëve të brendshme dhe i administratës publike do të jetë është Agim Veliu, zoti Agim Veliu, në komunën e cilit 27 tender për 20 muaj ka fitu vishni kompani, edhe komunën që ajo dhesh njët si një pi komunave që i vun pi nepotizmit, pi krojnizmit, pi partitizimit, edhe brenga jem si qytetare dhe qytetarve, sidomos duke e pa nivelin e mjerushëm të opozitës sëtë, qysh edhe ju konstatut, është qëfar qkapje dhe të ndodhë? A mos ka me konë kjo një qkapje për një kapje nga të tjerët? Apo qysh dhe një me administru ju të ashtë qkapjën për shamu me ministra si Zoti Veliu, që ka një rekord relativisht negativ në këtë drejte? Tash, kur kemi bërë këtë konceptin që do të ketë një bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës, kemi qenë fort të bindur që kjo nuk do të jetë një koalicion i vizatuar në mënyrë perfekte si pas një koncepti të vetëvendosjes. Dhe më thonë, kjo është edhe bile mësimi maj mirës të e politika. Kjo është që detyrosh me shku në një drejtim për me synu të miren sa ma të modhe të mundshme. Kjo është, dhe më thonë, tipike për politikën si të tiju. Tash, kure kemi vendos këtë partner të koalicionit që është Lidhja Demokratike e Kosovës, ne nuk e kemi bërë këtë në mjërë të rasishme, sepse kemi konstatu që prej këtë subjekteve që i ki në skenën politike të Kosovës, në brenda LDK-s janë resurset ma të mira me cilat mujnë me bashkëpunu dhe aty brenda mujnë me orë në shprejhje për të mirën e Kosovës në një variacion të kombinatorikës në mënë vetëvendosje LDK. Tash, ne dim... A është Zoti Veliu një resurs që si saj, për juve, në pikpamin e juj? Me cilin mund të bashkëpunojmë? Jo, që kjo që arrim... Unë konsideroj që po. Unë konsideroj... Unë menoj që ministrat, pavarësisht cili është me emër, unë menoj që do të kemë bashkëpunim të mirë me kryeministri. E menoj që kryeministri, Albin Kurti, nuk do tjetë si këta kryeministrat që i kemi patë dheri sot, për dy arsye. Qofë për shkak që edhe ata kur kanë qenë absolutisht fuqishëm, kanë qenë kryet të një sistemi edhe rjeti shumë të korruptum, bile protagonist kryesor të ati rjeti, qofë për shkak që kur kanë qenë aty vetë sa për me qenë, ndo një herë kanë qenë fort kukula. Asë njonin në këtë rast nuk e keni Albin Kurtin. Nuk i plëtsën këto dy kriterë. Asë nuk është i partisë të pestë, në kryet qeveris, asë nuk është njeri korruptum e me dosje e me akt akuza për korupcion. Dhe me thonë, në kryet qeveris e kemi njerion kryesor për me luftu korupcionin. Dhe unë mënoj që fuqia kryeministrit është e jashtëzakonshme, duke filluar prej task forcave që ai do t'i ketë, në kompetencën e ti për me luftu drejt për drejt korupcionin. Pra, task force-a do të ketë kryeministri në domas për ministrisë punëve të brendshme, ka këtë kompetencë. Koncepti që së bashku ai dhe strategjia që do ta krijojë me ministrinë e punëve të brendshme. Domthonë janë dy dimensione se si do të veprojë kryeministri Kurti. Edhe përmes strategjisë të bashkëpunimit me ministrin Veliu, por edhe me instrumentet e ti, të cilat plotësisht ja lejon ligji. Për çfarë task force-a po bëhet fjalë? Task force-a të luftimit të korrupsionit. Pra sipas ligjit, që do të funksionojnë kuadër të zyrës së ministrit. Të shkeljeve ligjore që çojnë pasuri të paligjshme. Pra kryeministri eksponentëve të ndryshëm. Kryeministri Glauk do ta ketë mundësinë që të jetë edhe një lloj ministri i brendshëm paralel. Pra, shikoni. Okej. Okay. Se kjo shumë interesant me ditë, pra. Shumë interesant me ditë. Sa largë mundet më shku... Se precizojmë. Okej. Shikoni. Tash,
për mos me menu që Zoti Veliu që pihi në i sen hak, apo diçka jam të zhvillu në i farë konspiracioni këndër ti, për marë shambull vetën. Okay. Vetën për marë shambull kështu. Unë jam ministër i jashtëm, por ministri i madhë i jashtëm është krye ministri i vendit. Edhe Agim Veliu është ministër i brendshëm i qeverisë Kurti, ama ministri i madh i brendshëm është Zoti Kurti. Më shpak kjo me rregullor qeverisë nuk është bashkë kështu. Nëse ndrojnë rregullor qeverisë ndryshe, po me rregullor qeverisë pak funksionon më ndryshe, do më përcaktuar me përgjegjësitë, do thon task force-a më koni trup koordinues institucional, po me marr kompetenca prej ministrive. Nuk është ashtu. Pak e vështirë. Nuk është ashtu, nuk janë këtu marrjet kompetencave. Është koncepti i kryeministrit i përshkruar Kushtetutë Republikës Kosovës. Ti ki vende ku ki kryeministra menaxherial, edhe ku ki vende ku ki ministra ekzekutiv substancial. Kosova hën vendet e çtu vendet e dyta. Po për shkakun në rastin e Izraelit kur e ki ministrin po e mbrashme që s'është në detyrë, automatikisht kryeministri bëhet ministri që asaj ministrie. Me thonë, nëse kemi me kushtetut, që si kompetenca kërë ministrit. Jo, veç aja, për se cilë ministrit, me thonë, këto, dhe me thonë, a i keni diskutu këto qështet edhe... Nuk varet vëqe pe ati dimenzionit teknik. Se task force-a, jo vetëm e kundër korupcionit, këtë qeverit kanë formu task force-a në të kalumën. Ka pas të janë. Në ato në faks kanë formu... Jo vëqe ajo, po edhe figurat politike kanë kriju task force-a. Nuk e kom për ata one. Se me kriju task force-a ka laj. Presidentja Jahjoga ka kriju një force shumë interesante antikorupcion, apo jo? Po. Cilat jenë rezultatet e saj? A dhe në më kalëzu në i rast të... Kanë marë honorare këta antarë të... Shikoni, që po du me thonë është që task force-a nuk bënd të meret vetëm në atë aspektin simbolik task force-a. A dhe në e ki kompetencën edhe bënd task force-ën, a e kur gjë nuk është. Por e se, kërjen task force-ën, edhe i shkon problemi dhe në fund, edhe ki rezultate që kjo është kërë ministri i vërtit. Që të po du me thonë nën, e Kosova, kryeministrin e përshkruar me kushtetut, e ka të tillë, ama ai duhet me pas një gjë shumë të rëndësishme, vullnetin edhe autoritetin. Që të dyja nuk të japë kërkush. Ama zoti konjukta... Dikujt i mungon vullneti, dikujt i mungon autoriteti. Kena pas dy parkse në qeverinë e Kosovës. Unë jam i bindur që zoti Kurti nuk vuan prej këtyre dy mungesave. Mi po dhonja mi bindur. Kështu që, kështu që, se po do me sqaru po. Albin Kurti. Trupat që janë përcaktuar me ligj nuk mundin të kalu trupat që janë përcaktuar me ligj. Albin Kurti nuk është menaxher i qeverisë. Albin Kurti është kryeministri i vërtet të Republikës së Kosovës. Çka ka kompetencën e tij? Kryeministër, po çka ka më qenë roli i një task force kundër korrupsion? Po jo, praktika të Britanisë. Ne po debatojmë kështu. A është ministri i brendshëm totalisht i pavarur prej Jo, natyrisht. Asu nuk jam në politikën e jashtëm. Ne tazojmë emrin e... Unë jam ministri jashtëm. Unë jam ministri jashtëm, po unë nuk kam i udhëheq bisedimet me Serbin. Tazojmë komandanti policisë. E pse nuk kam i udhëheq unë bisedimet me Serbin? Zlauk. Po se me kushtetutën përcaktuar të cilësit aty. Po nuk është ministri brendshëm. Nëse bën, nëse më lejohet një çarim i vogël, Zlauk. Kryeministri ka për detyrë mu zbatu kushtetuta, me funksionu qeveria, për të mirën e qytetarëve, mi luftu fenomenet e këqia në dhe krimi, këtë kompetencat i ka kryeministri për këtë punë. Po, a i ka ministrat, të cilë luftojnë në drejtim të... Me ata, a i bashkëpunën. Por, kryeministri ka dhe instrumentet e veta shumë të qmushme, të cilat, nuk mund është me thonë ti, jo se pihen në kompetenca ati ministri. Nëse kjo bëhet me ligj, dhe nëse ligji nuk është fare në kundërshtim me kushtetutën, e këto hapësira i ka plotësisht kryeministri i Kosovës, unë fort besoj që zoti Kurti do t'i bëj ato. Dhe jo vetëm këtë. Njëna prej institucioneve... Jo vetëm ministrit punët brendshme, po në gjdo fush, për cilën është e nevojshme. Në njëna pej halkave ma kapuna prej politikës, posa qëresh në 10 vitet e fundit, ka qenë policia. Pra, kërkush nuk e ka asë një dilemë
që nëse heqim hierarkin, pra 1-2% në strukturave komanduese, pjesa tjetër e policisë janë në rregull, pra se nuk është e korruptuar 10.000 veta. Pra, janë të kapuna strukturat komanduese. Strukturat komanduese të policisë emërohen prej ministrit. Me, pra, ligje e parashe, që ministri ja dërgon kryeministrit tre emra, edhe në ata tre emra njëri zgjidhet. Pra, nuk është ingerencë, kompetence kryeministrit. Çka nëse zoti Agim Veliu, që s'po dojnë a mi in hak, në shtaraj e ka vullnetin, insiston mi imbrojt të struktura. Ministria punëve të branshme ka qenë e kontrolume për LDK-s, po asa ka qenë e kontrolume edhe për LDK-s. Kemi pas ministrës branshme të LDK-s, që ka qenë zoti Skander Hyseni, disa ministrat branshme. Pra, qysh garantoni ju që kjo ministri, kjo departement, aq i rëndësishëm, pra, departamenti për krime ekonomike, ajo morë me krime ekonomike, si ka luftu krimet ekonomike. Ajo ka keq kuptur ullin, pra. Bash, mirë që e morë, bashkë qëtë institucion, okay. Se shumë ka shkum full për të. Edhe unë e kam shumë me rëndësi, pra, qëtë institucion, ata për përgjim, ata kanë përgju, jo me përgju kriminel, ata kanë përgju qytetarët, kanë përgju ty, mua, tjetërin. Pra, titulli i departamenteve brenda policisë o keq kuptu për hezve, ata në vend që mi luftu, ata ju në bosi ata, pra, qysh, me zgjidh qëto, se qëto është, si më thona e njëja gordit, është qëto, saksisht të shkapja shtetit, të gjithë gjatë tjetër, është mua të, e tash nuk është, nuk muna me i njëru qashlet, emrimin e Zotit Veliu, mua të. Zotit Veliu, që li thështë, s'ka qohë një burra, s'ka kur gjokë të, pra rivaliteti ti me vetëvendosjen, mosgatishmëria ti me vetëvendosjen ka qenë publike, adhe në ditën publike. Faktë që LDK ka zhjetë pikrisht këtë ministri të parën dhe pikrisht këtë ministri... Jo, për minë rësën që kja, veqë ministri përgjigjët gjatë, vishë të jashtojmë edhe këtë pjesën e administratës publike, jo së na ikë se i njëti minister ka me udheqë. Ky ka me udheqë edhe administratën publike. Ky do të thëtë ka me dhonë interpretime kur ka konflikte dhe unë e di çfarë interpretime japin Ministria e Administratës Publike, për shembull te emrimet e ndryshme në përborde, në për agjenci të pavaruna, për shembull te akreditimi etj etj. Ky person ka me qenë përgjec për seleksionimin, procesin e seleksionimit të njerëzve në përborde të ndërmarrjeve publike etj etj. Është vërtet, është shumë pikrisht. E tashti, që kjo është edhe një dimension që i shtohet brengave që i tha Berati, duke e ditë për çka ka qëndru ky zotni deri tash, mënyrën që shka qenë i hasmum publikisht, është fjala për diskursin edhe për qëndrimet e veta politike, me lëvizje vetëvendosje, që shpomenon ju, edhe sidomos LDK-ja është e njoftën, që në administrat, ka shumë njerës që i ka, prej kur ka qenë në pushtet në një ministri të ndryshme, ka shumë njerës që janë hapur të LDK-s, që t'i pengojnë proceset shpesh, me inkompetencën e tyne ose edhe me vullnetin e tyne të keq. Mu po mdo këtë që Zoti Veliu është aty buroja e tyne. Edhe nuk e ditë që e bani ju qkapje në shtetit ashti... Po, që është një për ministra, me gjithata, nuk kam e mujt me dominu agjente në atë mënyrë. Shiko, ju që shpe bani këtë varë pune, për bani sikur me konë kjo qeverisja lëvizjave të vendosje LDK e ndërtuar mbi principin e taborëve edhe pashalëqeve të cilat nuk prejken. Është gabim, nuk ka ndërtu qeveria kurtë mbi këtë princip. Ka mujt mundërtu, kanë mujt mundërtu, jo, shikonit ashtë. Pesimisti thojnë është optimist me përvoj, pra na jena pesimista se... Po pej përvojës, po tash, adi qysh, tash unë menaj që të kishin vendosë qytetarët e Kosovës prej pesimizmit përvojës, unë menaj që nuk kishë fitu lëvizjave të vendosë. Tash në veç po friksomi si qytetarët e Kosovës... Ata kanë vendosë për me këput përvojën. Okej, e nisëm të policia, pra... Nuk kishë pas kuptim me vendosë parë në divizje me vendosë. E po të shumë qef aspektin e... Qa ko kuptim aja, dhe po vazhdojnë a me pëtë e kanë, se qështu ka pas qenë... A i ndojshë në ministrit dhe të të kur që zguzën më përzimu në ministrin tem, unë e marë të brendshmen, a ty bëjt qka të dushë, a ty është pashallë kujem. Takimet kanë zgosh me rrë, mes jush edhe Isa Mustafës. Po për që ata kanë zgosh me rrë? Po që ata për në interesant, ani, tregona pra, nëse kanë zgosh qasë shumë, tregona që i keni përmenë edhe qëto, si më thonë, dilema tona, që keni diskutu për mindru ata ullhesit e departmenteve, të krimit organizume, të krimit ekonomike, gjonave të ndohet gjësësi, sepse ne kemi fillu mas pari prej diçkoje që tjertë. Kërë nuk kam pas fillu? Pe qkafit. Na do të mi precizu i dit, edhe fort do të mu lidhë për ato. Edhe na pe lidhim koalicionin si koalicion të koncepte dhe të ideve. Ti qesim letër që ka pëdojmë. Nëse nuk arrim këtu më pajtu, atëherë këtë pajtomi për emra, për ministri edhe për ndarën e përgjëtësive.
E tash, ne shumë jemi pajtu që këtu të ketë një agent pa kompromis antikorupcioni, shefit cilës është kryeministri dhe me gjithë bashkëpunëtorët e tij prapa. Ç'ky është koncepti i koalicionit qeverisës, nëse pe dani veç pe kuptimit të drejtësisë. Po. E ku t'ja shtesh kësaj edhe vetingun, në pozitat e larta që të ati komanduse, po, të policisë, të KKI-së, gjyqësorit, dogonavt, krejtve këto institucionet të rëndësishme, tash, për besë na nuk e kemi thonë visa për me thonë. Për besë e kemi mendu substancialisht që komendu që kjo procesi vetingut. Po, dhe të para... Pse? Se lëvizja vetëvendosje është fuqi e pa kompromis në këtë drejtim. Është të jashtron pyetjen pse pejkajt buron kjo fuqi. Asni komandant policisë na nuk e kemi emëru. Asni drejtor aty të cilë pi kritikon të nuk e kemi emëru. As të kërkon në KKI na nuk e kemi emëru. Na kërkujt nuk e kemi bërgjë për i shtynit se kene na emëru. Na hymë me një vullnet të pastër për me pastru këtë punë. Kjo është e jashtëzakonshme. A më të ndrysh është për PDK-ja, që i ka vendosë ato vetë. Ta shata, ata dhe fuqizohen, aty krimi e merë një farë lëj autonomie, edhe sa ti e shefi ti, edhe e shefi yti të një të bëhet. Ti e shpjegon shumë bukur në përkollumë në tua, berat këto. Që shkon kjo farë dialektika mes ati që ti e vendosë, edhe a i bëhet i fuqishëm krim. E ta një dy du të me do aty pazarin, edhe. Kështu që, lëvizjave të vendosë e në institucione hënë plëtsisht e pa kushzuar. Kjo është fuqie jashtëzakonshme për ato që dënë me bo reformat mdoja. Ka ligje, ka... Krejta e administrat... Vila foli të... Me 10 ramira, me 10 ramira të funësuar. Krejta ato policia, institucionet e sigurisë, cilët vetëvendosja kërkën nuk e ka punësu, me thonë, ti krymë ma që të punë aty, ti përgjaja këta, ti përgjaja ato. Kështu që, lëvizja vetëvendosja, fuqia e qeverisë Kurti, e bazohet në bëqit princip. Edhe o shumë e fort kjo. Kur dhe të shumë rezultatet e para që duktës kundër korupcion? Rezultatet e para, unë mënoj që 3-6 muaj kemi më parë. Të janë rezultatet shkruje bëllë. Bile bëllë të nivellit nalë. Që nuk që të gjizur. Që nuk kupton konkretisht? Kjo nuk kupton konkretisht mas pari zbulimi edhe identifikimi i kërejt ati spëdime qëfar fjale mi qujtë, se cila po më vjenë ma e kjeqës se tjetra, e te kursejmë opinionin publik, të asoj që kena me zbulu dhe kena me nëzirë. Që ka ndodhë aty mrena. Ka të qenë e të mërshme kërejt, se ta shiki kompetenzat kërejt. Ta neve na im shefshin edhe me pa mundësi qasis në dokumentet publike, të shtetit kësorës. Pra, s'kena me të një ty glaok të në thonë që nuk përbohat për shkak të qësaj arsye. Pra, ju është një procedurë, është një tjetër, tjetër, pra. Jo, më rres çfarë procedura. Si që rëndom të ka ndodhur, pra, që kemi vullnet po kur far përgjegjësie. Nuk ka qenë kur në pushtet. Po, po, ju nuk ka qenë kur në pushtet lëvizja e vendosjes. Ndoshta ne bëmë lëvizja e vendosjes. Me mund të ekzistu tash në metodë kompjuterike. Ku ti thu me një klik, a mundesh me prek çit klik? Edhe mu bu transparente krejt qka vendimarje të qeverive të dëritashme, vetë vendosja është e paqët në atë punë. E trus klikun me ne për një sekund. A është i paqët edhe partneri juj? A është i paqët edhe partneri juj? Pro fakti që keni hyjë me një qeveri, me një partijë që la ka qeveri shumë gjatë, a do të vini pro pas një kohë dhe të një shiko se... Partneri jonë, partneri... E keni futë kështu si në lumin Jordan, e keni pak zullë dhe ulapi më katëve dhe partneri juj. Ja, dëgjo, partneri jonë, mas pari është pajtu që ne të konstruktojmë programin së bashku. Partneri jonë i ka nënshkru idet aty, së bashku me ne. Ato ide nuk janë tonat. Në përbashku. Mojë në me thonë, adin lëvizave të vendosje ka bile-bile, në shumë prej ideve dominën, mund të them, koncepti i lidhës demokratike të Kosovës. Për shambull, bashkë që për cilin po flasim ne, byroja e hetimeve, për shambull, ka qenë e ardhur pejle dhe kësë kjo ide. Ne nështë ta kemi post pak më ndrysh. Po, mirë po, ajo është inkorporum në program. Tash.
A LDK-ja nuk e ka bua ato në fushot zgjedhore që me dole me thonë tash mi rajtë qytetarët e Kosovës edhe mos më bua e punë. Se se ka bua kur LDK-ja? Lëvizja vetëvendose e ka morë seriosisht ati ditë LDK-s. Edhe e kemi inkorporu në programin të cilin ne së bashku dhe ta konstruktojmë me implementu në praktikë. Që ka është thona për fushota zgjedhore këtu, Glauk, na më të shmikon antare të bashkimit evropian. Prej 2000, prej 2000, edhe ishmi dalë se Britania Madhe. Ne vizat në oheken prej 2010, si me dhonë. Që ku i keni zotin e punës këtu, a, për po, të liberalizim. Jo, jo, ta shtemi edhe të puna e Glauku, se kena diskutu dhe pra me rronën për pozicionin tanë në, si ministri i punëve të jashtme. Mirë po, të çështja e sqarimeve. Pra, Glauk, janë 3 dhe në 6 muaj që kanë bërë rezultate konkrete. Fuqia kryeministrit është mbi ministrore, pra ajo është, se është kryeministër, pra është mbi ministrit, ju po thuni. Pra, nuk kena me ndëgju, kam shumë e rëndësi me ndëgju këto për juve, që s'kena me ndëgju justifikime në fund vitit që jemi ofër, si jemi ofër, edhe justifikime në gjashme. Pra, ju jeni edhe sëtë kur jeni votu, pra nuk trembeni para zotimeve që i keni dhonë, që keni me konë klinik në këto premtime që i keni bodhe i tash? Jo, nuk friksohem që të dimenzion. Okay. Unë edhe këtu në studion e ju e këmë bo një dalem shumë fundamental. Sërë kemi folë. Tash këmë kujtohet në 7 ore në gosht kur folë shumë. Tash, cili është ajo fundamental që dalimi që e këmë bo? Fushat në të cilat mund t'jesh klinik edhe fushat në të cilat duhet t'jesh terapeutiko afargjat. Edhe na i kemi ndo ato kështu. Fushat shoqëroro, edukativo, ekonomike. Janë terapeutike. Edhe fushat e drejtësis, edhe prerjes të korupcionit, që janë kirurgjike. E onë me nejë që në qëto kirurgjike, vetë vendosja ka me konë shumë efektive. Okay. Për munol korupcionit. Nuk kime pos korupcion në për Ministrit e Kosovës. A pëtën me ditë. Nuk kime pos korupcion, asni korupcion nuk gudzo me ndohë. A kemi me po... Me Albin Kurtin, kryeministër, asni korupcion nuk kome gudzo me ndohë në për Ministrit e Kosovës. A mune jo me marrë me mënë këtë punë. Jo, s'munë me marrë me mënë. Së përshkak që... Do me thonë, përshkak të përbohet të keqe. Jo, na përdojme... Duhëm që tjetë kështu... Gjëllat aja që munë me konstatua që vetëvendosja nuk ka hisin korupcion. Po duhet me pasë si do të qeverisë, pra. Edhe nëse Albin Kurti, ju edhe të tjiret, dhe të bëni dëllimin me tjirë, pra. Do t'jeni ata si që përtërtizojnë sët njerë, që jeni të pa korruptu, të pa korruptu shumë e tjirë. Po kjo duhet me po. Unë ju mbështes fort në pesimizmin që e keni. Sepse deri sët kam qenë antari këti klubi. Por, nëse e këqyrë pëse populli ka votu, nëse e këqyrë rukëtimin e vetëvendosis, nëse e këqyrë me qëfar i deke në ardhë në shprejhje dhe për çka në ka sjellë populli për ndryshime, nëse e këqyrë partneritetin me partnerin tonë shumë të respektuar lidhjen demokratike të Kosovës, nëse e këqyrë qysh ka shku formimi kësaj qeverie, e cila mori ko, po ma mirë që mori, sepse ka më dashë një periud shumë e gjatë për mi sheshu krejt këto të cilat për bisedojmë, hapat kanë qenë të dëmës dëshëm edhe se cili në vendin e vetë. Kemi njësë pe ideve. Ajë programit 16 faqe që e po t'jo. 16 faqe që e po t'jo. Ato e keni po jo vetëm 1/3. 30% është publiku. Kur publikohet komplet? Do të publikohet së shpejti, Albin Kurti tha dhe në vefaqet qeverisë edhe e merë formën e programit qeveritar. Karantina e ka pas 250 dhe diçka që shtu. Së është na i farë garanti vëllumi i saj. Dhe gjo, nuk... Se edhe e keni zakon me shti lista dëshira është në për to programet. Pe, që me thone, qite vetën këndër të një. Pse? Po se me konë vëllimi, na këshu mbu 350 faqe. E pas ka vozë ramu është 250. Jo, ju thatë si... A je maj sukses që mëse je kuantitet. Jo, ju thatë... Atërna, jo, programë e mishtë 30 fosë i korën. Nuk i ka 250. Jo, ne, sa i sështë programë, është plan. Nëse ti e reduktën që atë farë... Programë duhet me konë shumë i detaju me buqete me... Unë e këmë lezuar në farë programë e ramu është, na këna bojë interpellantë për atë punë. Po, edhe unë e këmë lezuar. Edhe unë e këmë lezuar. A di qa është 95%? Qka është? Copy-paste i strategjive. 2009, 2021.
Po unë e dyshoj që ju keni dhonë detaje se që sa uzime administrative, sa budget, qëfar action plan ka me pas se cila objektive programit. Aja thot aty një fjali me 4 fjallë. Të mbyllet OKP-ja. Kjo është vendim, ma më kuptën, nuk është kjo ajgore dhe... Me marrë të pjesë integrimet evropiane, transatlantikës, diçka kështu. Frozat për gjithshme që neve na kanë mbingarku, na kanë mbingarku. Miratimi i këtij ligji, miratimi i këtij uzimi, kaç buxhet, kaç kjo, kaç kjo. Edhe çaj është për planin, edhe për planin për këto që prezantuan. Dhe orientimet e përgjithshme edhe mendimet bazike. Po dhe po ajo sa program. Hajde. Çu ky projekt i madh për shembull i qeverisë Kosovës, ky komo anulu, ky nuk bëhet. Çka tjetra bëhet? Çka mshëlet? A mundi më na nëmohet? A mundi më na tregu disa prej vendimeve kryesore pra të këtij plani, meqense plani për deri sot kur është përndo deputet e dëgjum fjalën e kryeministit, po cilat besoni ju që janë pikat kryesore të këtij programi pra qeveritar që do ta ketë? Po unë më vjen për mbledh pak ju e dëgjuat edhe Albinin, po na shtet tash prap mi përsërit ato. Për shembull, merr drejtësinë. Që është bëhet pavarësimi i gjyqësorit në këtë situatë që në njemi ngulfat? Të gjitha raportet dhe analizat thotë kështu, konstatimet elementare. Në gjyqësor ka interferencë të qartë politike. Kjo reflektohet për mes mungesës totale, të rasteve, të korupcionit të nalt. Akt akuzat shkatërohen. Prokuroria akuzohet edhe prej këshillit gjyqësor që janë akt akuzat të dëpta. Të cilat bon qëllimisht për të bazë parimit që kur gjyku është njëherë nuk mund shmu gjyku më. Njerës ka përcejnë në për këtë farë lëj pastrimi në lumin e Jordanit, rënë, edhe me që rast të del edhe nuk mund shmu më gjyku po. Kështu që, duke e posna që të situatë, qëka do të me bo? Do të me bo, diqka, nuk mund shme dhonë të gjytësori është i pavarër, edhe mi më mbyllë sytë, se që ku është kesh kuptimit e na? Gjyqësori është i pavarur, por nuk është i pavarur absolutisht, gjyqësori. Drejtësia është e pavarur për pas prej ligjit. Që të parim në e kënë harru. Në më në thona, e thoi me shumë kolaj lë këto, po gjyqësori është i pavarur. Nuk ka atë kur gjë vullneti politik. Jo, vullneti politik ka atë. A di pse? Se vullneti politik është transformim demokratik për mes reprezentimit që të jep ty sovrani në zgjedhje. E ty të obligon për me zgjidh qëtë problem. E problemi është një mekanizëm që na e kena caktu për me na zgjidh neve dhe për me na mbrojt për i krimit, këgjë o kopë për i tina. E na du të mi kalzu gjyqësorit edhe mi andi mu që aja është i pavarur, po jo për i ligjit. Zotni ti e i pavarur, po nuk e i pavarur për i kushtetutës edhe për i ligjit mi mbrojt qytetarët për i krimit. Na nuk kena po rezultatit tina të gjyqësorit. Tash, ti ki mekanizmat ligjor të objektiv të cilët mund në shmi ndërmarë. Që për shambull vetingu. Shqipria ka e bëjke vetingun, më kujtuat një rast, ka pas qenë kështu se një farloj rasti për me qeshë shumë, më kujtuat fort sakt, u pas bua dhe ajo shumë batut edhe mediatike se kërë kanë shqyrtu pasurin në për konto bankore të një prokurorit ka dollë që i ka 450.000 euro të paluara në bankë, qaj prokuror. Kërë ka mbu vetingun, që ati prokurori, ka dollë që a i ka bashkëpunu me krim të organizum. Edhe kërë ka mpyt një intervist, gjatë jetimit ti, edhe kërë ka njësë procedurat, deklarimi ti është që i ka fitu në kazino. Dërat. Qëtu ka deklaratën zyrtare e ki, të prokurorit Shqipëris. Edhe garant kazino e a kanë shu një fatur, garant i ka fitu. Dëgja, nëse ki qëtë situatë, nëse ki qëtë situatë, edhe prokurorit del aty me një farë loj kështu, thëtë, shikëni, s'ka që më bënë kërkush, se unë jam i pavarë. Që është i pavarë, rëzët një 450.000 euro në bankë. Ku i ke mordi edhe? Që pa pavarë si e kjo? Jo, ti nuk je se ti hetën dikush ato. E nëse ti vetë që e ki për detyrë me hetu krimin, nuk i arsyetën që tu, për besë. Po veç, do të pak të avojmë një sëqarem, se unë kur ju pyta juve që thatë për 36 mujë... Tash, të po thu drejtësi, a shkëmi mja bo, që në drejtësi? Po qeveria nuk ka me bo vetingon. Tani bëroja jetimeve, që shtis. Qeveria s'ka me bo vetingon.
Nash dolëm tash në zbrimin e tyre, çka keni më marr? Te drejtësia Glo, u përmend edhe SD. Na kanë edhe një gjykatë. Ju mundi më thon këtu janë tërë çështje reale, ju nuk keni më bo, ju nuk keni fuqi. Kam ju pyetur. Kam ju thënë se nuk kam qeveria. Kam ju, më sa më rrotë si bëni ju ta kërkoni. Ju tash janë vela këto që tha. Edhe argumenti ju mund më bë, po s'kjo s'ndo sepse kërkush s'ka bë. Jo, kjo duhet më ndo. Kjo duhet më ndo. Më thon, do të më dhon, po veç na pritëm me na u përgjigj, ju nuk na u përgjigjni konkretisht. Çështë ata përfundojnë çështë çështë përgjigjeni ju, gjithkusht mund të më thonë Kosovë që po duhet më bë, duhet zban 450 mijë euro me pas prokurori. Qeveria duhet më thonë, kena me bo qitë liqë, kushtan që ka që koste ati, duhet 30 ullzime administrative për cilëse që e ndërtojnë krejt platformën. Ata shtu i vënë qeveria. E që kjo është? Qeveria. Po ju jeni qeveria. Marveshje politike mes LDK-s edhe vetë vendosës të i vendosat të parimit e përzës në që kena me bo. Ta shtë ti, nuk më shme thonë ajen me nenin 02.2020, kena me kriju një farë mundësie që vetingu aty. Konjufca. Ti thu vetingu në këmë bo. Te keni programin, dini me detalje që do të bëhet. Po thuj nuk kemi program, edhe në regull është. Nuk shkën ashtë, edhe na jam e derin në kaqë detalje për... Ashtu shkën programi qeverisë. Po të, po mali mund të tash programin e qeverisë. Programi qoftë më tash me pas programin e qeverisë. Te ki programin e bashkëqeverisës. Programin e bashkëqeverisës. Planin. Programi i qeverisë Kurti. Ajo është me ku specifikohet në hëllësi që po thute. Po, qatoj në të ajo është pak maj gjatë, ajo kërkush asë një qeveri nuk e e brenda 3 mujve në botë. Asë këtu qeveri që i ke po dëri tash, ajo është proces objektiv që amo ti do të me ardh, ti do të me ardh me një platformë. Po, okay, platformë. Në qeverisje edhe me. Shikoj që po flas, që fola ëndër. Platforma e qeverisjes i përmban ato vendimet më të rëndësishme që ti kemi marr. Çysh kemi marr? Çfarë aktet ty të përfshin prej ligjeve, e deri te aktet në ligjore. Dhe sa ka kosto buxhetore? Sa ka kosto buxhetore? A është kapitull tjetër? Po hajde se sa profesorat të ligjit vazhdon aty në qeveri, është dash me pas kapitull tjetër te pomali muni or mas votimit të qeverisë. Unë po fancej një çeçi, jap më shumë detaje kur bën projekte të veçanta të izolume se sa ju që po japni që keni me qeverisë në vend. Mu po më fascinon komoditeti i qeverisë juaj. Përbes. Se keni çat shumë përgjegjësi. Qatë shumë pritjet publikut, ndërko ju... A ta kalëzëni synim temin që e kom si minister, për shambull, pasi po dënsene konkrete. Me ndryshu përfacimin politik të ambasadorëve për nga vendimorja politike, që i vendosin ata në... Pej 5 dhejtve, synimi jonë është me pru 30. 30 qka? 30% emrime politikë. Politikisht. 50% e patë bu për DK-ja. Pse është bu kjo? Ka ma shumë se 50, ma shumë se 50 është praktikë. Ta është realisht është 70, po me ligjat aja kam 50. Shumë interesant që këtë tema e diplomacisë. Ku synën aja qëllimia? Po, vetëm ta shërën vila, qështin për... Ta shërën, a me ta vizatua, kush kom e votu për ta? Për çat lidh që jon kohë bëu. Jo, kjo është shumë e qartë, veç ata vizatoi edhe kush kom e votuar ti. Jo, ju morët përsi për me na thon. Çe vesh një lidh, që është esencial për shërbimin diplomatik të Kosovës, për cilin unë si opozitor. Roni ka vurë e të pytje, aftësit të ujeme në zërjale, Glauk Prom. Si ashtër është? Kena pos një debat këtu. A këtëri me hinë që temë stasha? Se di kure ka caktu lëhe me folë për politikën e jashtme, po... Jo, kisha do është vela... Që e shtoj një qështë e të rëndësishme për vetingun, e pas taj sigurisht kena me do... Jo, kam edhe në për drejtsin, ja, po le ta përfundojnë. Ta përfundojnë. Dhe me thonë, kur ju pyta ma parë se kur kemi parë rezultatet e para, dhe me thonë është kështë qështja e pritjeve. Dhe me thonë, na i kemi pritjet e nalta, dhe me thonë si qytetar, që dhe me thonë, që ata që e keni thonë ju gjatë kampanjës, po dhe që është një konsensus i gjonë shoqënor, që dhe me thonë, këtu ka me pas një luft pak kompromis, më thonë, daj krimit, korupcionit. Që nuk kuptojnë njerës që kanë qenë në pushtet të kalumën, që kanë po pasuni të jashtëzakonshme, qoftë si në ekzekutiv apo në fusha tjera të qeverisjes, kanë me dhonë llogari për qatë pasuni. Ju thatë 36 muaj. Tashtë kjo mu pak po më duke të kjo reale, për faktin se për me mërina dhe të qaja piku i pastrojmë institucionet, me ndodhë njerë vetingo, se du të me konë që një grupë institucioneve që janë të pastru me fillimisht, që ato mandej, dhe me thonë, mi menagju këto proceset tjera. Pra, në nuk të ashti që kështë, pyte jam e dhe me thonë, a mundet me na 3-6 mujve, me thonë, a me kryu këtë infrastrukturën ligjore, institucionet mi pastru që ato kryesoret, se në Britani, dhe me thonë, verifikimi pasunis e ban edhe dogana, edhe inteligenca financiare, edhe policia, po shkojnë në gjykat. Me thonë, du me konë krejt halkat, që funksionojnë dhe që ka, du me thonë, mësë marrë në situatë që merë vendim gjykata, ma
mande na ndrohet në gjykatë supreme, mande shkojmë gjykatë drejtat e njeriu, të mande del këtë problem. Mm-hmm. Thonë, që to hapa du të mu sëqarut, më për 36 muaj, me siguri më një me pastu në aspektin administrativ korupcioni, që në më qeveri mësë me ndodhë kur gjë. Në më thonë, qaj që e thatë ma përpara. Po në kuptimin... Me ndërprej, po pa, që ato në... Atë po është minimumi. Po thu me zbulu ato që ka pas ndodhur. Me fillu konkretisht, do të thonë me rastet në kuptimin e konkretisht me rastet e njerëzve me dëshmuar pasurinë e tyre. Po merr kobra, nuk mundet më bëni. Po ti mund të më bëj për çfarë dallimin? Un pajtona me këto që po e thutë. Ju kanë katë fare. Por gjithmonë edhe këtu në studiot juve, kom thonë që 2 vjet i merr krimi shtynë mekanizma. 2 vjet i merr krimi mekanizma. Amo vullneti politik edhe prerja për mes cilës ti, si analist objektiv, mund është më nëllë, edhe me thonë, e që tash e posh një rezultat, unë menej 6 mujë. Unë seriosisht menej 6 mujë. Unë pëthënë, do unë me orë me juve, dhe më mbledhë që të, na këna me mojtë një emision për shamu verës, këna më mbledhë që të, edhe keni më mbledhë ju, edhe nëse ju nuk thëni, i kun vrejtë dhe rezultate, për i me të mira dhe për më pëlqenë, na nuk kemi çka bisedojmë se domthonë është e kanonuar kuptimin më shumë po ta kupton çfarë do të thotë për ju. Nën Prizrenin ja u kanë përmend drejtora me akt akuzat lëvizjes së vetëvendosjes. Pra, cila është përgjigjja juaj për çat rast sepse kësaj herë kemi diskutuar këtu kundërshtarët kanë thënë modeli vetëvendosje Prizreni ka korrupsion në komunën e Prizrenit. Këtë po kushton. Okej. Është akt akuza se ja kanë rënë shitoret e paligjshme në ndërmarrje të madhe. Aha. E cila është shumë ofert në kushtet. Shumë duhet të sa di për çfarë rasti, apo din. Rasti është ka shumë ata që kanë rrezuar para Abiçarshin. Për Abiçarshin. Për Abiçarshin është për diçka tjetër. Ata është prokurori, i cili është shumë më i mirë me pronarin e Abiçarshin. Po, e cili është fotografu, e cili është fotografu me prokurorin, po. E me komandantin e policisë, që të ngritin akt akuzë. I kanë ngritë akt akuzë se i kanë të kalu kompetencat, kur e kanë shpjegu që penalin një krim, okay. I cili bohët për shkak që ndërtën prëmë publike, ndërtën një qendër të madhe tregtare. Okay. E tash, edhe që kjo mundet me kun akt akuzë ndaj vetëvendosjes. Veç edhe unë brekam akt akuzë, adin mu më kanë që më bërgë, 2016. Jëmë konë më nxez, ka orë policia, e urdhruar pe presidentit, mm-hmm. Edhe më ka hinë shpe, edhe me... Ti edhe pjesë e kësa organizatës terroristës të civil popullë. Po, në CV, unë e kam që aden, jo ma një farë kriminelli. Mm-hmm. A më pëtëm, po tash, ti du të me shqyrtu për pe cili dimenzion të beratë, edhe? Po, ti të gjerë, për dimenzionit qëtetit kopër, a i qa dhe i ke, cili o konë qëllimi i vërteti presidentit? Qëllimi i vërteti presidentit të konë me bo një lisë zhëdhorë. Në cilin unë, si Glauko Njufësa, asë nuk mëj me hinë lisë zëdhore, mo. A ka posë se, ka posë të ndinë qërë. Bile të bëjeja kanë shku, me lobu ambasador dhe kuintin e krejt, që me kohën vetëm kështu e përgjithshme, a ko akt akuza, nuk ko akt akuza. E i mësyke ata prokuror të vetë, e neve në information 30 akt akuza. E kërkush pej neve, mos me mujtë më bu deputet. E sëtë nuk e kështë posë ndryshimin në Kosovë. Okay. E qa kështë ndodhë atëherë? Edhe sëtë po, të njërë objektive, formale, kështë mujtë me thonë, po, leta. Po falni, po keni akta kuzë, vërë. E përmeni edhe... Me kënë dialektik social, pëse ka ndodhë këtu procese? E përmeni, zoti Veseli, në fjalimin e ti, një qështje shumë interesante, e me cilën ju me gjosë do të keni punë shumë herët. Tash ta tregoj, tribunalin special, i cili është pjesë e juridiksionit Kosovës që vepron jashtë shtetit. Pra, sipas kushtetutës tonë, tribunali special është e jona, e themelume jashtë shtetit. Qysh keni me trajtu që temë nëse do të ketë akt akuza shpejt, lëvizja vetëvendosje, ju si qeveri, a keni me bashkëpunu me tribunalin special, kush i kryjnë arrestimet, kush i dërgën këta njerëz atje, pra, cilë është pozicioni ju i politikë, rreth qësoj teme. A do t'jeni pengus, apo t'jesht... Facilitator, pra, në shërbim t'ligjit. Institucionet do t'a krynë punën e vetë, si mas ligjit dhe kushtetutës. Osh marrë pyjtje zëti Veseli, osh marrë pyjtje Aradinaj. Unë menej që në momentin që ata neve nga kam futë më bërgë, kure kundërshtëshëm gjukatën speciale, e nga kam zvarit poshte për pjetë, të u mënu me pengu këtë gjë. Ne e kemi shpjegu konsekuencat që kanë mi gjithë ata. Edhe na ju kemi të regu që na këto, mas pari për të nga me mbrojtë Kosovën. Por mos harrani që në një farë mënyrë edhe juve për të nga me mbrojtë.
Ata nuk e kanë kuptu këtë gjë, jo që nuk e kanë kuptu. Po kanë menu që me njëni tjetërin mujnë me surfu, të e dorzu njëni tjetërin, e dikush të munu me pështu, e të i kalzu tjertë, e të u bo atje dëshmitar, e me faqet zeza, a lëvizjave të vendose i ka mojtë gjithmonë parimet. Kër këta për me zvotimit e kanë bë gjykatën kushtetuse, gjykatën speciale, më falë, pjesë kushtetuse, po. Pjesë kushtetuse, është e integrum me brenda kushtetutës Kosovës, është e juna. Këta e kanë drumë rrethonat. Nuk është më, edhe, sikur që bëjke lëvizjave të vendose, jo më ne keme vullnet mirë, e të i bindë, e të mojtë seonca maratonike, e në kuvend të umunu ka njerë edhe me akte ekstreme, me pengu, gjykatën speciale, e ata të nëjlë shumë neve policinë, dhe të nëjlë shumë bërgë. Jo, se kjo është e mirë për Kosovën, edhe është e mirë për neve. Mirë. Mirë, këqë në është e mirë për juve. E tash, pe ketë që ati pozicioni, kur ti e bën pjesë të kushtetutës, e kushtetutën nuk pa më në shmendru, këta, kërë kanë bërë gjykatën speciale pjesë të kushtetutës të Kosovës, a di që kanë bërë realisht? A di që kanë bërë? E kanë zhvendosë këtë gjykatën speciale të vullneti listës sërbe. A di që nuk mundet më ndryshu kushtetuta pa listën sërbe? Pra nuk mundet asë në shbo. Gjykata speciale nuk mundet shbëhet pa listës. Ja, nuk mundet. Nuk mundet. Pa ata. Pa ata. Këta, di që kanë bërë, qëfar okti do më thonë kjo është kundër shtetit Kosovës, kur të kthejsh në një retroaktive dhe analizant, qëfar institucionit përbend shumë kanë kriju. E para, në një farë mënyre, ja kanë pranu Sërbis akt akuzat, faktikisht, sepse të e ke lexu raportin e Dik Martit. Po. Aty ka gjëra të tmerrshme, të pabazume, kundër shtetit të Kosovës, bile edhe pretendime raciste për kohën shqiptare. Si primitiv i organizuar përmes fiseve. Thotë përmes fiseve i organizuar. Tash, Lëvizja e vendose e qëtë kje raportin e Dik Martit, të dhe i kje që qa pëthet. Nuk bën më kriju gjykatë për këtë dokument. Këtë dokument është, jo veqë serios, po është ofenduës është për popullin shqiptar. E ndrën okupatorin me agresorin me viktimin, e ndrën thu që u që këja ka bu krime. Nuk në dëgjaj ke presidenti thoqi, e shtyke atë farë pune, duke i shfrytzu mekanizmat e sigurisë, policinë, burgosin e vetëvendosjes, krejtë. Tash, kjo ka qenë okti i parë, që ti në një farë mënyre, qatë raport e ke legjitimu. Se qëre, gjykatë nuk krijohet bashkë për gjithë shka. A dhe më bashkë pëse unë po qona e po thëmë, Leoja e ka mjekrën që shtu, nuk krijohet gjykatë. Gjykatë krijohet vetëm kërët diçka shumë serioze në i pretendim, i bazuar. E Kosova o bo pjesë për mes deputetve që e ka ngritë dorën, o bo pjesë që ati akti të tërpëshëm. O, pasoja e dytë është që duke e bo pjesë integrale të kushtetutës, për me që bo, ka procedurat veçanda aty. Te ka një herë mund shme bo me 61 vota një akt. Po dhe? Me 61 që ndore një akt. Po me shkarku dhe në 2-3. Po me shkarku të një dhe në. Do ma dëgjohë, zotin Neseli, pro ndërtia, tha që po dëshirën mi që në burg ata krerët e UQK-s. Blerimi e ka pytin, po thot, a në nëshkruun Albulena ekstradimin, pro nëse kërkën ekstradimin ka marë konkrete. Në fakt, nuk o veqë raportit Dik Martit, që ka është ma e keqë, është kriju mekanizm institucional për krejt akt akuzat e Sërbis, jënë shku në vjetë gjukatës specialit. Ata prokurorët kanë bashkëpunu dhe në Beograd, kanë shku i kanë marë dosje. Më thonë, nuk është veqë raportit Dik Martit, po është kriju mekanizm institucional që këtë dosjet kanë shku, jënë transferu në Hagë. Se një farë kanali cili i absorbon, i absorbon dhe pretendimet e Sërbis. Po, ju do thoni që ata janë krejt jo profesionali dhe qka do që ka prodhu Sërbia, ata i marrin si të mirë qena? Të shkoni gjykatën Prishtinë e jona. Sa shta, gjykatën Prishtinë velja për shkak se në asina marrë me këto krime. Së dhjo në dhe rreth në mes 1700 zhdukur vje në 400 që janë jo shqiptarë. Pese edhe e dini edhe këta. Edhe dikush duhet me dhonë përgjigje edhe për ata. Edhe menoj që duhet me dhonë përgjigje. Ministria Drejtësisë me sa e disi mas ligjit duhet me shkru në ekstradimet. Mirë, po, edhe një pyke duhet me borën me gjithat pe kuptej argumentin tënë. Po, e kështë kështru pyke në herë pashtu pe dimenzionit, qka i ka pengu institucionet ndërkomtore cilat i kam pos kompetencat e furt, a mësë mi zborë që të raste? Po, korupcioni i ka pengu, që i kam bo bashkë me politikanë që kanë qenë të dashë, për sështë përgjecije të në mëna i drejtësjeve punt. Unë e vinë nga shkolla e mendimit që e këmsu prej jush,
E që na duhet vetë me i kry punë tona. Po, edhe nuk presim për ndërkombëtarëve me më kry, asë fare nuk qësh me thonë, nuk du me i vënu përgjegjësin të ata. Përgjegjësia është e jona. Na si na marrë me krimet e luftës, kjo është e vërtet. Ndërkaq, me gjitha të në Sërbi, ka raste që janë denu. Të rastin Bogujevci e tjere tjere. Është disproporcionale. Së po që është e knatshme, po është shumë marrë dhe se sa dëna. Mire, që nuk fajtona që nuk janë denu. Unë e që shvedi... Nga gjukacit vendor dhe prokurorit vendora, asë një raste. Ndëgjë, 70-80 raste janë të bërgosër në Kosovë dhe i kanë vuajtur dënimet e tyre. Nga gjukacit vendor. Shqiptarët Kosovës, panelet përbashkëta, panelet përbashkëta... Ku gjithë në panë ato panele, po e di se i kom ledzu raportet se jo marrë me qëtë pjesë shumë. Po, në jo marrë me... Sa njerëz i ka dënu në miku edhe... E patëm një akuz, pra, të qartë Zotit Veseli në parlament, pra që tha që ju për dëshërëni mi që bërë kërë të uqëkës, dhe... Po, vishë, Zotit Veseli i ka fyrë këtë procedurat e parlament, dyre ka përru të qështë e parlament, a dhe në të gjyshët pak... Pra, hipokritë e shëjti që se të takuzënaj. Qështë i ku djetë në studiu, po... Qëka do të bëj Albulena Haxhiu, pra ministre e drejtësisë, a do të një nëshkruj ekstradimet, pra, a do të edhe herë, për këtë them, asaj pyti që vona ma herë. A do të një pengesë, apo thjesht, me qënë se gjukata speciale u formu për i PDK-s, për i partive tjera, o bo edhe ndryshimet kushtetuese, ju thjesht do të procedoni me rastet, edhe do tjetë funksionale edhe në dispozicion shteti Kosovës kundrejt të obligimet që ka marrë ndaj gjukatës speciale. Do të ishte hipokrizi për janës lëvizësve të vendose me bo diçka unilaterale në kohën kur vetë pjestarteve të vendosis janë ka i përgjigjen kësoj gjukatë. Është hipokrizi dhe pejneve me kërku. Apo kuptën? Dhe më thonë, pse? Që që shpo mendoj? Se edhe vetë ka posë eksponentve të vendosis, cëllë ju kanë përgjigjë edhe ftesës, edhe... Qëka i bjen kjo? Kjo i bjen që ki dy raste në drejtësi. Ki raste kur një populli përgjigjët asaj, me veprime shumë të përgjegjshme, e na kena posë edhe kryeministra, Zoti Haradinaj, që ju ka përgjigjë edhe. Edhe jove që me morë ftesëti me dëshmu, po kur ju ka përgjigjë edhe akt akuzës, Zoti Haradinaj në 2004 në ka posë akt akuzë për i gjykatës në tërkomtare. Tash, kur edhe vetë pjestartë e vetë vendosis për përgjigjën gjykatës speciale, ju nuk mundi me problematizu Albulenën. Ske problematizu Albulenën? A qështë vendosa jo, a zvendosa jo, kur ti mas pari du të me respektu vullnetin e individit. E ka dylla individesh, ka ose si Ramush Haradinaj, ose si Mladiqi e Karadzici. Mladiqi dhe Karadzici jenë shef në malë. Edhe ka një këpi gjykatës ndërkomtare, edhe ti detyru është minjek. Ose, mi a bo si kur Serbia, mi a maru koliben më sheft në malë. Edhe mi mbrojt edhe me honë spedikuja. Karadzici ka punu si shërus shpirtëror, Niko. Berat, unë mendoj që nuk kemi me pasë raste të cilat në qytetari Kosovës për cilit pretendohet që është një farë për të një farë loj dosje dhe e qëndrushme dhe ajme shkimo përgjigjë me bo akte radikale kur në Kosovë kena kitë pranika së të modet bërësis ndërkomtare kur e kemi këforin edhe natën gjdo të cept Kosovës edhe të me hingë si avantura. A individ më në më hëmë blokë? A individ blokë? Nuk po besoj që... Dhe me thonë, nuk është bashkë garantë që na e kemi këforin, që grupët saktume me tentu me destabilizu dhe qeverisjen edhe me bo diçka në publik. Unë mendoj që dhere tash nuk ka qenë fare kjo tendencë, edhe mendoj që ke pak shmongje për argumentit që kem të zhvillu. Ka pas paralemir për protesta për OVL UÇK-s, ata s'kanë bo desat, asni protest, edhe për paralemir që dhe bojnë. 3.000 janë bytë në lëmë, 3.000 janë bytë në lëmë, janë bytë në pjesën e Mitrovicës, pretendohet që kanë qenë të ndjekur për strukturave të paletshme të Serbisë, ku ka posë edhe qenë, cilë ti ka njekë,
vdekja tre fëmijëve, ka shkaktuar një erupcion momental i cili pastaj u zhvillu dhe grupacionet caktuara kanë mujt edhe me deviju situatën pak me dasht. Glok. Po veç ka ndodhur për kontë si kanë qenë forca ndërkombëtare. Do blerem, po na po flasëm. Na po flasëm për diçka këtij tjetër, për krimet luftës. Për cilës ty të vjen ftesa individualisht? Thot blerem Vela. Për ty i kena mbledh 14 dëshmitarë. Pretendohet për këtë gjë, për këtë gjë, për këtë gjë. Ty të kena thirë dhe të kena intervistu. I kena intervistu dhe dëshmitarët. Mund t'jenë dy raste, kur je për akt akuzë dhe kur nuk je. Ti në këtë rast je. Ta bina akt akuzën, e dhe thujnë je i akuzuar edhe i. Tash, dhe gjë, edhe Ramushin kanë mujtë me arrestu. Atëherë në vitin 2004. Ama nuk ka qenë e qasja e gjykatës të Hagës, kur ti jeni figurë publike, edhe për shkruun në statusin e Facebookut ose në rrjetet sociale, ti edhe tuk qenë si akuzumë, po paralajmëram faktikisht, lufta u që kësë është e pastër, unë do të shkojtë e mbroja të, unë djejmë plësisht i pafajshëm, edhe do t'ja dalim. Glok, në gëmë... Ta shtë ti për mpyt mu, po qysh do t'ja bëni për dëroste, nëse i kinë malë, juve ju qesin keqë dhe... Për besë, atëherë mëjë me të kalëzumë vetëm kur të nduhet qaj rastë. Gëmë, në 2017... Po për ndryshe, po mdo këtë është shumë rezek me spekulu. Jo, në 2017, në vitin 2017, po një atëhershëm, e nisi një fushat për me zhbo gjikatën speciale. Pra në dhe të urë. Po, na nuk kemi qenë pjesë asë. E vërtet, e vërtet. Jo, jo, që ka përdu me thonë është kjerë, veç pak. Mundesh më përgjigjë dhe të ti, dytë më një më... Veç ka një nga një. Pra, Pani, Haradina i Veseli, thaci, ma dje thaci nëse e mon men një konferencë për shtypë me Baton Haxhiu në Swiss, që u folë për vrasjet e serbëve, edhe thaci tha kjo është e pa drejtë kjo gjykatë, edhe nisi fushatën, edhe bashkia ndërkombëtare u terrorizu, kanë shku natën në Ruri edhe Delavi, kanë thonë kjo thikë pas shpine, nëse guxonin me bo. Pra kemi qenë largë disa minuta për i zhbomi gjykatën speciale në mënyrë kontradiktore, sa dush, në mënyrë jo ligjore ndoshta, se po thu që do të më ndryshu edhe kushtetuta. Të njëjtat protagonista, tash mundën më konë subjektet e tribunalit special, duke fillu nga prezidenti Thaçi, nga zoti Veseli cili është marrë në pyetje, mirë po që thojnë, patatja nxehtë është në dorën e juaj, pra ju keni më marrë nëse e kërkojnë prezidentin Thaçi, e ka mundësi se e kërkojnë, sepse ky tribunal është bërë për të, në Zanafil, Albini e ka pas një fjalim kogja profetik në kuvend Kosovës, kur thoshte për Thaçin, ky e mbështet tribunalin special, deri në momentin ku ky ka mu kërku për tribunalit special. Si të kërkohet, kthehet kundër. Kthehet kundër. Pra, prezidenti Thaçi është presidencët, i cili është edhe matutje i vetmi që ju s'po ku zyrtarisht s'ka thonë që e kanë thirrë. Çka nëse e thirrin? Pra, çka nëse rezistojnë? Çka? E përcjellim këtë. Po çfarë do të thotë, do të thotë ky? Vetë do të thotë ky që nëse ai shkon, a e përcjellin? Vetë çfarë? Ministri jashtë do të përcjell deri në aeroport. Ndëgjoj, nëse presidenti po kërkon mbrojtje pe qeverisë. Apo mbrojtje? Mbrojtje... Ligjore? Fizike, mas më shku. A mbrojtje ligjore, ti po thua avokat? Avokat? Avokati është i krym. E ka drejt, edhe është me legje për cakullet. Avokati tashmë që po dhe të leve, që atë të isha me thonë, është e krym edhe me legje. Po jo, nëse a i thëtë për shambull, unë nuk po du me shku. Po pra? Unë nuk po du me shku. Qeveria detyrohet më mbledh edhe me shqyrtu këtë kërkesë të ti. Nuk po du me shku për shambull. E pse me shqyrtu? Me shqyrtu? Me shqyrtu kur... Se kush me shqyrtu se nëse merë vendim të ndryshë qeveria? Sa a thamë herë në morë vendim? Unë s'po thamë në morë vendim. Ajë, së shpërmi ligjin presidenti që shkoni 9 veçan për presidentin... Jo, për besë du të me shqyrtu. Du të me shqyrtu, unë menej. Ju duni më siguru, ajë më shmë ikë në Turqinë në përmjet aeroportit. Ja, veç pak, se nuk shkoni e punë bashkallak. Që ato duni më siguru. Ti mund është me pas Hashim Thaçin, ti mund është me pas Hashim Thaçin kundështar politik. Kundështar politik. Ama aja ty nuk o thjesht Hashim Thaçi. Po, është presidenti. Është presidenti Kosovës. Qka i bije, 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 që presidenti po ndihet i cënuar në nivel të zyres së tij, sepse në mënyrë po konsideron ai, po tashun nuk po merrna me pretendimet e tij. Mund të them që janë të gabuara. Po kjo nuk pecënon argumentin që jam të zhvillu. Që mu mbledh qeveria. Që mu mbledh qeveria në shqyrtu rastin e ti. Pa ti. Pse mërë me shumë në shqyrtu rastin e ti. Se është kundra kushtetuse. Po jo bre gabim e ti. A fat, ju na majtët që të lizerat, na kalzut që është pjesë e kushtetutës që ishte shumë e sakt.
Ligji për gjykatën, kjo pjesa për gjykatën speciale është futur në kushtetutë. Unë e di që për mi presidentin është edhe kushtetuta, ako ka ndryshe në Kosova? Po dhe gjovre, për atë farë pune. Në zëtiret, kjo nuk është zgjellore. Jo, jo, kjo është kushtetuta, e kam se sa presidentin. Ajdu një përgjith. Respektoj, të gjithë një dva dërhe që të dashë presidenti po duka me pas një trajtim të veçantë. Së përkupte këse du të me pas ajtë veçantë? Jo, trajtim të veçantë. Nuk do me thonë, me të drejtuaj me një kërkes edhe ti mos më shqyrtu fare që është trajtim i veçantë. Unë mendoj që bile jo vetë maj, po gjithë të qytetari Kosovës, me nga bu një kërkes të tjilë, nga du të me shqyrtu. A është kësh me qenë qeveri arogante ajo me të drejtu për shambull presidenti, me një letër me arsuetimet e ti, të cilat ja bojnë një grupit ti ligjor, i cili pretendon që kështu, ndaj gjykate speciale, për shambull mundet mu të drejtu me një kërkes shumë specifike për shambull. Por shkak që unë jam pozita ma honorifike, ma e nderit në Kosovë, ma i pari, unë për shambull kërkoj edhe modalitetet tjera në ashti të mos më trajtu si krejt njëj. Po në drejtuhet, ne jemi qeveria Kosovës, pëse mos më trajtu kërkesën e prezidentit. Po, mi donë garantë që më mbrojnë liri. Po, pëse më donë, ja bre, kje që është jashtë, hajtë, e ke votu vetë, nuk është kjo kushtetut, të thotë kështu, ti ke që më shmehon A edhe në hashim thonë që i masë pari është qytetari Kosovës. O shtetës i Kosovës. Tani është presidenti Kosovës. Qëka për një ushtarë të që kësë i cilë i zdelin media gjithë dit, e do të amërë ftesën, e do të akuzot atje, a do të aketë një të trajtim e dhaj, përse e bënë kërkesën qeverisë. Po, nëse... E se tash në nga pekryojmë një farë dizbalonë, dhe pekryojmë një farë dizbalonë, dhe Në cilën grupë pika është imë thoshtë se mas për sëqarimi që... Unë pomenoj që deri tash nuk ka pos asë një që nuk shkën... Ashtë një që o arratis dore në zemër... Por edhe nuk do të besoj... Edhe nuk do të besoj që do të ketë. Unë për vete nuk do të besoj që do të ketë. Okej. Por nëse ko... Që është i tjetër? Na pëthojna e para nëse ko, dhe në dyta nëse a e është presidenti... Qeveria seriosisht, do të meret me këtë rast. Nuk më shmë Tu ka drejtu... Dhe veç edhe një kujtje rrësisaj. Edhe ka thonë qështu e ka bu një arsëtim. Qeveria ullet e shqyrtën kërkesën edhe mundet me thonë, kjo kërkes është palidhje. Një pytje... Nuk mështë me thonë një vëlla kushtetuta është edhe hajtë hupë se përbes është qasje gabume. Një pytje, përveç që rasteve që thujnë materiale, substanciale, të akt akuzave dhe të përbalje, veni jënë përbalët edhe me pagesën e shpenzimeve të në. Pra, A kini me shqyrtu, është ka kalu një farë vendimi në qeveri në Kosovës për imi mbulu shpenzimet. Po që ka nëse njoni për i subjekteve, vendos me marë avokat, si që përflitet, ka qenë Attorney General i Barack Obamas, i cilit është avokat. A i shpenzimet e ti janë, si më thonë, ne minut i ti mundet me të kushtu ty një pik doganore në hante lezit me përnu tonë ditën. Pra... cili është limiti që qeveria komi trajtu që të shpenzime, edhe amunën me nga gjujtë në dygujt financiaresht në shpenzime të të në përshka këtë se ka avokat dhe avokat. Pra, është Toma, Koci, edhe manej është John Ashcroft, edhe ka tjerë që janë në nivele që kushtonora matët me qabudione, me 100.000 euro. Pra, qëtë qështje, a keni me trajtu, apo keni me vazhdu, sëpse është edhe një rast? Mu, që shekon mune për shtypjen, nuk është që posedoj fakte të pakundështushme, edhe të cilat janë objektivisht krejt valide që i kom, si kur me thonë, në një farë dosje. Po, unë e kom pak për shtypjen që gjykata speciale do të kapet vetëm për çështjet në të cilat parime avokati kom e qenë fort jo relevant. Pretendoj që kanë me qenë vetëm qasi raste. Raste të forta? Shumë të forta të cilat nëse janë edhe nëse egzistojnë, kanë me egzistu për shkak të, dhe më thonë, brutalitetit tyre faktik. Edhe në kështu. Oke. Kështu që nuk me di, nuk po mëj me parashikuat situatë. Oke. Mirë po përmenimin temë, edhe këto shpenzimet e shtetit Kosovës, nuk menaj që do të kështë qenë e parësyshme me qenë të palimitume. Po. Oshme të vërtet e parësyshme.
Unë mendoj që edhe për senet ma kështu... Një tavan me kondikon? Jo, një farë tavani, është e përcaktu me bilionet që shredi, edhe është një farë fundi, a i fundi nuk quatë fundi pakufishëm i Republikës Kosovës, po a i fundi quatë një fund 3 milion euro i Republikës Kosovës për mi mbrojt ato edhe. Mirë, një pytje tjetër, pra ju kanë akuzu PDK-ja, edhe sot ma djenë në kuvend, zoti... Kadri Veseli, ka pas një konferencë për i zotit Bedri Hamza, për lidhjen e juj, por edhe të vetëvendosjes me një organizatë syri e popullit, e cila, pra pjestartë të cilës jenë dënu, ka një dënim gjukatës rënë, për ata persona, 4-5 agen. Po e përhupëm kohën, ani? Nisë përhupëm kohën, njën i pitu ne ka godit a zëmblasin atentatë rënë. Jo, jo, që Glauku është... Jo, jo, ani, në fëpysu ma ta përbojnë lidhjen, se njeri ka godit a zëmblasin, atë rejnë nuk e ka gjujtë. E ka shtru që shë akuz në kuvert Kosovës, rënë. A i nxë, Glauku, ata njerëz? Përbes mu kjo... Antarë të syrit popullit. Unë menoj që syri popullit është një organizat e shpikun, por... akti i personit të cilin ju e cekët saktësisht është i vërtet. Po pra. Ta është mbi aktin e ti, pushteti ka pasë shumë interes me zbulu një organizat. E cila, do me dhomë pas ka pasë plane të cilin e pas kemi krijuar unë e Albini, e cila ka pasë me bo poqë në shtetin e Kosovës dhe me vendosë Albulina Haxhiun, ministre të drejtësis, edhe fantazi të tila, të cilat janë pak të gërditshme, po pak të rezikshme. Një kombinimit e dyja, i gërdis me rezikun. Kështu që, për këtë arsye, këta menaj që kanë shku shumë largë. Pse? Sepse duke e kontrolu një pjesë të gjytësorit, kanë mendu që janë qashtë fuqishëm bi gjytësorin, sa që me konsideru qashtë letës ka ata, sa që bile dhe me na qunë bërgë për këtë punë. Ka pasë në zekë një qunë bërgë? Këto e ka bo presidenti Thaçin. Unë menej që neve na këshin qunë bërgë, mos të kështë qenë bashkësia ndërkomtare në Kosovë. Për rastin e syri popullit? Për rastin e syri popullit? Po, për këta nuk kam dyshe. E edhe ka pasë spekulime që me shpallë dhe organizat terroristë edhe vetëvendusin? Po, mos të kështë qenë NATO-ja këtu në Kosovë, unë pretendoj, mos të kështë qenë Quinti, mos të kështë Shtetet e Bashkuara, mos të kështë qenë BE-ja, unë menej që na këshin qunë bërgë. Për këta jam shumë i bindën tash. Pse? Se e kom ledzu me shumë vëmendje dëshmin e Hashim Thaçit në gjykat. E kom ledzu me fërt vëmendje së disa herë. Aja ty thëtë. Krijus të kësoj organizatës janë Albin Kurti dhe Glauko Njufca, të cilët nuk është e rastësishme që janë të tilë, sepse këto e ka lëzën edhe karjera e tyre e hershme politike. Ta shunë, mos më mërë në këto si përcitim, po për ta ka lëzën thelbin, se aty është shumë e gjatë, aty është dëshmija ati shumë, po unë për ta interpretoj që atëtaj, pak që do një javbija si citim, po unë për ta përmledhej. Se aty, kur na e këna pa dit, aty do të dhe si citim me bu. Citimi i ti është kështu, hopen thujzat. Po unë për të ka lëzën që këto e kalzën edhe karjera e tyre politike, sepse ata, edhe gjatë kohës e UÇK-s, edhe mund ka shti këtu, edhe gjatë kohës e UÇK-s, kanë shkru komunikata për me përqo UÇK-n dhe të cilat kanë që edhe derin likvidime. Jo këni shkru komunikata. Unë edhe mund ka shti. Jo veç Albinin. Po. Po mund thëtë këta dëthët. Këta dy duke e harru pak moshën temë. Mos e keni shkru dhe ju që atë nga një getë. Po që atë adeja, e denon, tash moshën 16 vjeqare, nuk e di që është... A e ka pretendu... Nuk e kom dhe gju këto, në faktë. Zditja e ke po, a nuk e ke po dëshmine... Jo, si kom po. Dëshmine, po se ato e ekskluzive të mërgjikotat. Por, në bost kësoj dhe duke qenë qa që përbëndshme që është kjo, dëshmine ati në gjykot, unë me Albin Kurtin kemi qenë të detyruar, së kemi pas qare pa bo pa di, pa di, ndaj Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit. Për çka? Për betim, për deklarim të rrejshëm në betim. Qështë të quët aja bashkë kategoria jonë ku i kena akuzu? Dëmë thonë,
deklarim të rrejshëm në mbetim, se prezidenti e që ndorën, thëtë, do të them të vërtetën, dhe vetëm të vërtetën e kështë. Dhe në ashtin neve edhe në shkryuare në komunikata o të që kësë, të dosh me në lijet që kjo nuk, këta nuk jenë, të rasëshëm, këta ka një 20 vjetë këta, 20 vjetë këta që miren me shtusane, edhe tash janë këta, në fund e kanë kriju këtë organizatën, që kanë desh me në mytë krejtëve neve, ja kanë njës me azëmvlasin edhe kanë pos me ortena. Unë menej që qëllimi i vërtet, është qatë je ku e kanë lon me Astrid Deharin. E përmeni dhe Astrid Deharin... Qatë je ku e kanë lon me Astrid Deharin... E përmeni Astrid Deharin Kadri Veselis. Ndëgjë, unë i kisha mi përmen tri akte. Ka qenë 10 shkurti, i vitit 2007, ka qenë sulmi mbi kuvendin, edhe ka qenë çka fundit syri popullit. Këto janë tri momente në histori, kur ka projekte shumë të rrezikshme, në formë të montimit të proceseve gjyqësore, kundër vetëvendosjes për me dashtë me likvidu për skenës politike. Lëvizja vetëvendosje. O dhe të shkurti i vitit 2007, është sulmi mbi kuvendin, edhe është syri popullit. Në shkurt 2007, është thotë që ka qenë opozitë. Kur ka ndodhë vrasja e Monit edhe ati aktivistit jetë Arbenit. Unë e së po thamë që ka qenë një protagonist më brapa krejtë këtë në rastë, po unë po thamë në të trijat, e këtu egzistojnë tri rastë në histori, është fenomeni i njëjtë. Është interesant që... Fenomeni me diskvalifiku, me kushtetut edhe me leqë për jetës politike dhe parlamentare dhe institucionale të shtetit. A të duke interesant deklarimi i Zotit Veseli, sot, Glau, kur tha vrasja e Astrid Deharin. Po, pra, tha vrasja, nuk tha vetë vrasja. Pra, për të parë thuhet vrasja. Gjithmonë ka thonë... Vazhdimisht të thonë... Qëfar në kuptën... Në klan e ka thonë në para një avë... Qëfar në kuptën kjo për ju... Pra, Dhurata Hoxha ka pretendu që është vetë vrasja. Pra, si mas asaj që është deklaru prokurori që është i sylë Hoxha e tjerë tjerë. A të duke interesant fakti që për Astrid Deharin, Zoti Kadri Veseli thotë vrasja Astrid Deharin. Pra ajë qenë ka pajtu, nëse i ka ndru qëndrimet e ti, ajë qenë ka pajtu me ekspertizën e institutit më të njohër për këtë punë që e ka bo ekspertizën e rastit të Astrid Deharit. Edhe ekspertiza e thëtë qartë. Pa i pat në tekst Veseli kërë e tha këta, nuk e tha, kënë në teksti aty, pra tha pse... A aludoj diqka, pra pat një eho pra pati pozicionimit i vrasja Astrid Deharit. Mas mirin kësi raste është me këthirë prokurori, o Berat. Mas miri. Kur ti e përmen një vrasje, edhe du ka qenë vrasje edhe do mi agju dikujt, në venet normale demokratike, për besë mas gjysore, një numërë që ti më nëshë mos me njoftë, kur të qëllë qëtë prokurori shtetit, më falni, jini involvu me një ras shumë të rëndësishëm, që është duke e hetu, prokurori janë Kosovë, ju në datë shenja që dini diqka, a mund të lajmëroheni, këna mi avu do pytje. Po qështu dhe rëmë se... Që kjo është elementore, rostë nërë. Po qështu shkon procedura me një rast normal demokratik me një shtetë. Ta shkëtu, thuhën këse bohën pretendime, kërkush nuk jep përgjëtësi... Po që kështë e raport që PDK e bënë që të sen... Prokuroria speciale e ka morë rostin. E Astrid Deharit. Aktualisht. Edhe kur e ka morë rastin, mas ekspertizës. Ta shë ka prokuroria speciale. Po, po. Ta shë prokuroria speciale. A nuk e ka për obligim me thirë Kadri Veselin edhe me në kalzu të neve që shqenë ka vrasje kjo zëtri? Ta shë duket pak shefin e opozitës, Glok, duket pak e motivu me politikisht, pra. Nëse shefi opozitës, ta shë interoguhet. Si në shmitar. Rënë, në praktikat balkanike me këto gjona, pra... ku shteti anën kapu shteti, drejtësia anën kapu shteti, është pak delikate kjo, pra. Zotëni Bozhala, drejtësia duhet me thirë komplet opozitën për plëtsene në... për çështjet krimeve që i kanë kryu, se le për rastin dhe arisë të dërshmitarë. Kështu që na duhet më mësu, me në june që na duhet më mësu, me këtë pamje që opozita ka me shku shumë shpesh në prokurori. Unë e pak të më presë që kjo më ndodhë. Nëse që kjo së ndodhë, të s'ka bo kërfar ndryshimi i këve. Mirë, po polemizoj pak me ty, isha pajtu, nëse edhe LDK-ja shkën pak në burg. Partneri këtë në... Shumë shpresaj. Okej. Du me galum të një qështë tjetër, për parë se më dhe të me përjeja edhe të dialogu, të taksa, të tjërë, se si do të zhidhët për qeveris. Aje që më interesën, Glauk, pra është
Ajo që ndoshta i intereson më shumë ti njerëzve, e atyre që po na shohin, meqense edhe ka shumë komente. Po kish duk do det na hupe dika. Po po vim te 20 të dolte tema. Te 26 dhjetori, po prapë kemi kthyer edhe çdo çështjeve të tjera. Te 26 dhjetori, zgjedhja juaj si kryetar i kuvendit. Ajo që më intereson është realisht propozimi që e boni zoti Kurti, pra emrin tuaj për krye parlamentar. Ishte i një mend, ishte një farë bombe që ja hedhët në tavolinën e bisedime me LDK-n, apo ishte thjesht një propozim që u bo të bindur që nuk do të kalonte, me qenë se kishte të arritë shumicën parlamentare, dhe kështu do të gjakitej procedura pra e konstituimit të kuvendit. Si është e vërteta e kandidimit tuaj edhe emrimit, zgjedhjes tuaj me 75 vota në kryet parlamentit Kosovës? Ngjarjet e dini krejt, deri këtu me saktësi, me saktësi, jo, gogjat madhe, se ju kom përcjellë në për emisione, me sa, qatë sa kom pas ko, ka qenë që spori, ne shkum atje në seancën ma të rëndësishme për themelimin e kuvendit, pa marveshe politike, mes partnerve. Oh. Për bashkëqeverisje... Lëndë këja refuzaj, po. Tash, lëvizja vetë vendosje, kur nuk e ka pas në mendje pozitën e kryetarit të parlamentit si një farloj pozite që prej fillimit është e pa diskutushme sepse kjo në atakon neve me kushtetut. Nuk ka qenë kjo pozicioni vëves. Edhe ju i keni pas edhe protagonistet në këtë studio, edhe i keni shqyrtu me krejt ata alternativat e mundshme, oferta jonë për LDK-n ka qenë e qartë. Kryeministri shkon për krye parlamentarin. Kryeministri shkon për krye parlamentarin. Dhe mundësia ma gjeneroze, të cilën e ofron lëvizja vetë vendosje, është një darje e barabartë e ministrive. Pa presidentin. Që kjo ka qenë alternativa vetë vendosjes. Tash, pse nuk u arrit marveshja? Për shkak të lidhjes së LDK-s ekskluzivesh me presidentin. Dhe ne shtytëm deri më 26 dhjetor, i provum krejt mundësit, LDK-ja nuk lëshoi pe. Dhe ne ishim përball disa alternativave aty. Me dalë dhe me bloku kuvendin e Kosovës, me thonë jo, ne nuk propozojmë kur fare emri, apo me dalë mi zhbloku institucionet e Kosovës dhe me jetës për para. Neve na u dokë shumë ma racionale, kjo e dyta. Me dhonë i propozim. Me dhonë i propozim. Tash. Amo me dhonë, vish me dhonë i propozim, a me zjedhë glau konjunktën kryetar? Me dhonë i propozim, dhe propozimit mi a dhonë edhe për mbajtjen substanciale. Zedhin. Nuk është jo modestikja, më s'kesh. Jo, jo, s'pash. E. Sepse, do me thonë, tash, krejt atu, kur janë shqyrtu që mundet me shku, ka një skenar mas pak të i mundëshëm, me gjithat vetëvendosja, të gjithë ne që kemi kriju vetëvendosja, ne kemi shtypër para, kemi sjellë këtu ku është, edhe mas pari, e ma i pari për i gjithve Albin Kurti, e ka post mendje një koncept elementar që çka nëse vjene dhe dherite ajo mundësi. Unë me gjithat pretendoj që kjo mundësi nuk ka qenë ma e modhe se 10%. Sepse kam qenë për aty një fort i bindur që do të ketë marveshje. Me LDK-n, maksimumi 22-23 dhjetorë. Komparim, me kam qenë i bindur. Kështë që edhe unë vetë nuk kam qeni menimit që mundet me orë dërit e puna që vetë vendosja me morë kërë parlamentarin. Sepse ti e kryon skenart me mundësi. Unë skenart i kom kryu kështu, kom thonë, 80% e plus i ka mundësia marveshja LDK vetë vendosja. Cila është ajo? Ajo është që ata përrej tri pozitave më të larta të shtetit me zgjedh njërën. Që nuk është kryeministri, sepse kryeministri shkoi përmes referendumit. Për kryeministër populli ka vendosur. Për president e për kryeparlamentar janë dhe procedura tjera. Dhe lëvizja vetëvendosje
deri me 23 dhjetor e ka pas alternativën që krye parlamentari i takon LDK-s, jo i takon kështu me kushtetur. Pse po ta jap, domethënë me tapi që thonë, e ki krye parlamentarin, po e takon si një mirë kuptim i arritjes së marrëveshjes. Tash. Kur u kry kjo, edhe u shter kjo dhe po shkonim me 26 dhjetor. Unë brenda vetëvendosjes, sërish kam qenë kunder zgjedhjes së krye parlamentarit. Unë. Si Glau Konjufca, mune i keni dëshmitartë, mi pytë, pra ku ju ka për cilën, që a do tini ju, apo shkojmë pra për me zgjedhës krye parlamentarit, unë këmë thonë ju. Nuk do të ishte fort mirë. Mendoj edhe një herë, por nuk është opcioni maj mirë. Pse? Ta shumë këtu nuk këmë ujtë me orë, mi thonë studiot e ju. Unë për ju ka të zhej që këmë thonë forumet branshme të vendosis. Okay. Për këto i keni dëshmitartë, mune me thirë këndëni. Këmë thonë pse, sepse mendoj që edhe me 26 dhjetor, edhe mas 26 dhjetorit, na nuk duhet mi shtirë mjetet. Na nuk duhet mi eksumu potencialin e marveshjes. E cilat janë mjetet, një mjet që të e ki shumë të rëndësishëm, për me negocu, e ki krye parlamentarin. Kjo është levë shumë e rëndësishme e negocuse. Ti i ke thonë, unë jam i gatshëm, ti po menoj që duhet me qenë, apo ju kujtohet që kom thonë para një vjetin këtë studiot? Kom thonë Albin Kurti, kërë minister, Vjosa Osmani, kërë parlamentare. Edhe gjatë fushatës. A kom thonë që ashtu? Edhe unë ju kom përmbajt këti principi. Dhe me thonë, pikërsh për qatë arsye, edhe më rena forumet dhe vendosës, kom thonë që nuk do të ishte maj mirë i opcijan. Por, po ashtu, kom qenë mirë kuptus ndaj argumenteve, që Albin Kurti, me majt ashtu Albinin LDK-ja sin kurzem. E me dole Albin Kurti tash me thonë, jo po, do të shtym. E one pe shty deri që aty ku nuk pe di. E krejtë së shtjo mi varur pe LDK-s, po ashtu e kom kuptu që është një pozitë e fështirë për Albinin. Edhe e pa dëshirushme. Edhe ja kom mirë kuptu argumentin që ma mirë është me shbloku situatën, sepse vetë zhblokimi situatës mundet me quka zgjidhja edhe ka kompromisi, se sa me dole Albini aty i ekspozum para popullit tërsisht i pafuqishëm edhe me thonë për bes LDK-ja ka ndorë këtë punë. A bëhet jo vënashme? Jo zbohet as jo vënashme. E kur bëhet, jo më zdi kur gjë. Kja është me të vërtet një situatë pa lakmushme. Pra Albini ka insistu që ju të drejt, edhe i kumë dhonë të drejt kur më kanë qitë më mëzgjedh. Me gjithat e kom pranua. A jeni, Glauk, se të kanë folë shumë edhe kundërshtarët edhe analistët, a jeni i përdorën? Absolutisht jo. Jo. Absolutisht jo. Pse i përdorën? Do më dhonë, po ndodhë një zgjedhje kryetarit parlamentit. Kër i shrytojnë anë këtë mundësi, Glauk o njufca do të jetaj person. Ajo mu veç për që më kam bëndë ndirë. E dyta, më kanë deru edhe ma fort vota e lidhjes demokratikët Kosovës. Ti vetë s'ki votu për vete? Fakti që unë nuk kom votu për vete, ka të regu shumë. Pse unë nuk kom votu për vete? Kjo është rosti i parë një sëri. A më kalëzën e një kryetarë të kuvendit që se ka votu vetën? Se ishit bindur që pra do t'ishte ashtu si që ishte pra që do të shkënte shkurt këtë qështje, apo që ishte një farsinjoni për lidhën demokratike. Për dy arsye nuk e kom votu vetë vetën. Që nuk i lumëtër me ato se qarë pëndu. E para, se pak më shkën nerva me votu vetë vetën, për arsye kështu morale, dhe zakonisht nuk e votoj. I keni dëshmitarë edhe Albulina Hazion, mëni me thirën këtë studio, Albulina Snavian. Kur o votu dy herë grupi parlamentarë, më dhe kush me qenë shefi grupit parlamentarë, kanë qenë këtë votat për, veç një vot kunder. Në tash kam fillu ata me bisedu në grupë parlamentarë, kush bre, nuk e votën Glaukën për, kom qenë unë vetë. Dhe më në dyherë tjera, dhe në forumet dhe vësë, unë kom votu kunder vetit. Se nuk kom për qenë, jo pa e kom princip, nuk kom qef me votu për vetit. Qashtu e kom une, mund me kon keq, mund me kon mirë. E rezistenca për mund e rëgur, mund e të kanë herë 60 vota me kon, edhe me ra, me dështu për shkak votës tonë. E rezistenca për mund e rëgur, se të zdanë me kon, atër e... Mirë të pedina, pra, që ti e kon kunder, edhe albino kon tërë. Edhe e dyta, nuk kom qenë edhe për arsye, që, kur ja kom shpjegu në forum edhe në forumet branqme, televizisve të vendosje,
Unë kom dashë me mbrojt pak idinë teme dhe me bindje. Jo, veç me, apo në kuptan, edhe një forme bindje se thjesht është që unë për refuzaj me votu vetë vetëm. Oke. Okay. Apo në kuptan. Mirë, Glok. Tash, që shë janë zhvillu gjërat më pastaj? Po. Gjërat janë shumë interesantë. Se na pedi shumë. Shumë në la spjegu, në që nëse jë interesantë. Në nëse për arpore dhe ekskluziviteti. Janë dhe dy qështje këtu. Tha për cilat thasë mëjmë e kalëzu. Cilat janë ato çështje interesante? Interesante është kështu. Vetëvendosja, kur më ka vendos për kryetar të parlamentit. Edhe Albin Kurti, kur i ka shku kësaj pune, përmes votave që unë i kom marrë, ai absolutisht e ka hequr pej menes çfarë do kompromisin këtë drejtim. Edhe krejt lëvizja vetëvendosje. Krejt. Krejt në vetëvendosje kanë qenë kundër që unë me bo gjestin që e këmbo. Edhe të premten ka qenë dita ma interesante e kësoj dinamike. Premten kur ka qenë ledhja kryesisë? Prej kryetarit të kuvendit, unë i kom kry takimet e mija edhe ka ora 2-3 mas dite, kom kërku takim me Albin Kurtin. Edhe i kom shku në zyre. Edhe pyetja ime që ka qenë është themelore. Albin, çka po ndodh me marrveshjen me LDK-n, edhe çush do të shkojmë në seancën e tre shkurtit. E premte. A po kuptoni? Sa do është? Po pasi ishte caktuar në kryesi, sa do është e hënë? Po. Sa do është e hënë? Të premten i kum shku në zyre. Edhe më ka thonë kështu. Absolutisht nuk vjen kur farë shprejhje lëvizja jote. Lëvizja jote, Qeku i kom qeverin e Pakicës, LDK-ja s'po pajtohet, edhe na duhet me shku me qeverit Pakicës. Keni pas opcion me shku me qeverit Pakicës? Të e din shumë kush në Kosovë, edhe bile qarë që shumë të rëndësishme ndërkomtare. Që ju po dëni me shku me qeverit Pakicës? Me qeverit Pakicës edhe me kështu. E qysh është që ka qeveria Pakicës? Gled? Qeveria Pakicës është kështu, i qetë edhe të ministra, thusë po kena marveshe me LDK-n, LDK-ja nuk po pajtohet, nuk po lëviz fare, edhe shkojna me qeveri të Pakicës. Unë e kom thonë kështu. Zotni Albin Kurti, kjo nuk vjen shprehje. Kur ka ndodhë kjo mua betë? Para... Premte. Në orën 2, premte. Ditën e premte, masë i kom kry, takime të rëndësishme në kuvendin e Kosovës, pe 19 mëngjesit. Krajt edhe ditë e premte edhe thash, këto 72 orë, janë vendimtare për krijimin e qeverisë, edhe më nevojitet një bisedë përmes substanciale me Albinin, ka po shkojmë. Mu po më vynë me ditë, personalisht. Edhe Albini tha, po shkojna me qeverit Pakicës. Këni qenë vetë që ju dy aty? Vetëm na dy. Okay. E onë i këmë thonë, nuk vjen shprejhe. Po nuk ka alternativ tjetër. Albini bezonte që do në bësonte LDK-ja këtë qeverit Pakicës. Beso, jo, ai besonte, por apo me të kallëzu diçka. Unë nuk besoj. Nëse unësh. Jo, unë nuk besoj. Nuk besoj diçka. Unë nuk besoj si qeveri e Pakicës. Unë mendoj se një qeveri e Pakicës, e lëvizjes vetëvendosje, ku me LDK një jetu kundërshtua nuk po të votën, unë në konceptin tim politik, kjo i ka mundësi 5%. Absolutisht. Ç'a mendon ti? Absolutisht. A mendon që i ka 5%? Ma pak. Shumë kush në lëvizjen vetëvendosje ka menuar që kjo ka përcent. Qysh me ka përcent me të votu krejtë? Ka përcent. Ka qenë një zotim i LDK-s. Jo, ka qenë, ka qenë. LDK-ja ka ngru zotimin. LDK-ja ka ngru ma vonë zotimin, kanë thonë na e votojmë qeverinë e Pakicës nëse ata janë përputhje me planin tonë që kemi pas. Pra çfarë kuptimi kish pas me qeverinë e Pakicës? Nuk e ka Leo Kec se dëshaja i patën dhon. Por shenjat kanë qenë vetëm dëshaja. Ka mundur të thonë çka kemi planin që kemi hartu bash. Dëgjoj, kanë qenë dëshaja, por unë mendoj çfarë i thatë ju? Tregona këtë bisedë me forca të jashtëzakonshme. Forca të jashtëzakonshme. Që Albin Kurti murxhon parlamentin e Kosovës. Si qeveri e Pakicës. Si qeveri e Pakicës. E unë i kumë thonë kështu. Albin, me bo me të rëzu, një herë, në kuvend të Kosovës, si qeveri e Pakicës, nuk e kam për ty personalisht, po pasojat për Kosovën, muj më ullë qëtu edhe mi bisedu për 2 orë. E onë e ta shpjegoj që ako me ndohën me Kosovën. Unë Albin peqëmaj shumë
që ti nuk për më dëmë më hikë. Edhe në momentin e parë kur më kam vendosë, fjala e parë, kur jemi tërheqë dhe jemi mblirë në grupin parlamentar, më ka thonë kështu. Edhe për këto mund të betohem në çka do që dëni jo. Mund i me maqit, mund të betohem në fmit e me, mund të betohem në Zotin, mund të betohem në atë dhejo në kombin, çka do një më betohem, më ka thonë, ta është glauk që e bënëm që taktë. Mundësia shumë e madhe është që mësme pas Albin Kurti, kërëm, Albin Kurti mundët mësme qenë kërëm ministri Kosovës, po glauk o njufë sa ka me qenë kërëm parlamentari Kosovës. Dëmonë, masi me ty u kry, që kjo është ma sigur të në Kosovë. E onë, për i me e ku marë si të vërtit, se për i me edhe pani mu që krejt, edhe qeveri këshin mujt me bo, po, me 63 vota, po në mu nuk këshin mujt me mjek, se vynë 80 vota. Pa tjetër. E mu nuk këshin mujt me mjek berat kur. Për i me e kom kur. Jo, jo, ajo, e, po. Po unë i thash Albin Kurtit. Albin Kurti, a e keme ndu të nëherë një situatë kështu. Me të rëzu të në kuvend Kosovës, i vjen rendi vjosa Osmanit. Edhe hashim thoqë, kjo për hashim thoqën, mundet me qenë... Bingo. Dream skenario, i thojnë kësoj, në Hollywood. No, skenari i ëndrave. E thirë vjosa Osmanit. Vjosa Osmanit. Ta shpja u kalzoj një për herë të parë, këtu në këtë avullin, për nëzirë një detaj për i negociatave, se ta shkin kena drejt me nëzirë ketë, se u kri u qëveria të mërti. Albin Kurti ja ka pasbu në një rast shumë kritik. Gjatë negociatave, vjosa Osmanit një pytje që është pytje shumë e rrezikshme. I ka thonë, vjosa Osmani, nëse nuk krijohet qeveria Albin Kurti, a shkon ti te presidenti Thaçi me marrë mandatin? Albini ka thonë vjosës? Po. Okay. Vjosa ka thonë, jo kur. A i keni besu ju vjosës? Kur, ka thonë, edhe ka thonë, betohem që ka të dëni. A shumë a interesant, ka thonë, Lutfi Aziri. Kujna? Ka thonë, 28 herë ju. 28 herë ju i ka thonë, Lutfi? Neve me na ardhë, presidenti 28 herë, me na që 28. Lepi. Se a i mundëmi të që 28. Po. Ja që në vjosës, nuk po dënë një letë. Po, ja që në deputetve, 28 deputetve. A i keni ju 28 herë, që e unë po du 28 herë, mi që... Ftesat e LDK-ja, se unë përdu, LDK-ja me kriju me PDK-n, ose me Nismën, ose okay. me AK-n, dhe të fjerë e Haziri ka honë, 28 herë, thot që e ka refuzim. Nuk hynë, nuk e marën më dhëtë. Ta shtimë është me thonë, a i ka besu levizjave të vendosje, a nuk i ka besu. Kjo pak ka rëndësi. Po me rëndësi është që, nëse unë i kumë besu, nëse unë i kumë besu, unë e kumë ditë saktë, që presidenti thot që të punë e pretë. E unë e këmë ditë sakt që me tre shkurt kena me qenë shumë afër një situate të rrezikshme. Cila është kjo? Qeverin mund me kriju me 62 vota edhe pani. Edhe pani. I kishin vota, po. Edhe Albin Kurti, në dëgjëm që për të thëmë. Unë mund me qenë kryetari parlamentit. Dhe për i me nuk mund të me mje kërkosh muheqë. Se LDK-ja nuk mbjek se nëse ajo është opozit, që ka kuptim me mbjek? Për inatja, edhe pani me 62 vota, kur nuk mundet me mbjek? E ona me thon, Glauko Njufca, bravo të qoft, kryetari ku vendit, bëll i ri, po unë Albin detyrona me dal aty, edhe me thon, inderuari kryeministër Kadri Veseli, juftoj që ta mbani ekspozen për qeverinë e Republikës Kosovës. E thash Albin, kur të vjen puna qëtu, e unë jam i bindën që vjen, e apo më kalëzën të mu, që kam vynë me konë kërëtari kuvendit Kosovës? Nëse është që kërast qështu, e unë jam fort i bindën që është. Unë nuk isha shku të Albini, pa qenë fort i bindën që të skenarë. A i dhejke, a i mendejke që mundët mu votu qeveria e pakicës. Kështë presa qështu, LDK-ja ka dalë, ka thonë, mund të shkojmë me një qeveri të pakisës, votohet, e bojmë bugjetin, që qytetarët mësë me mitë par roga, edhe i bina një 3-4 ligje të forta, edhe onë e kërkoj emocionin më mërzu. Në kuvend Kosovës. Mm-hmm. E bi ligjin për mjavë konfisku pasurin, ligjin antimafia,
e bim ligjin që diaspora me votu në për ambasada, kur të mos zgjedhet prap, me votu që aty ku janë, i binja 3-4 ligjet forta, qashtu që shëndodhë me gjdo qeveri të përgjethshme, demokratike, evropiane, qashtu që jaboni Sanchezi, shaun Spanja, apo Cipras, apo që pezojna Zajevi, apo dikush tjetër, së pëmbin me në rastet e, te kur nuk e kini shumicë në parlament, a jaboni qështu edhe Kurcin, do vetë, në Austri, po i përmeni do rastet cilat pëmbin me në, ti thu, unë jam qeveri e pakicës, unë nuk pekon bështetin e ju, që ku e keni, po du me dollë para votave t'juve, mas 4 mujve, e bona budgetin, i bona 3-4 ligje, edhe shkojnë në zgjedhje. Amo, unë seriosisht Berat Buzhola, unë menej që kjo i ka shansat vish 5%. Vish 5%. E ku më thonë kështu. Me qenë se nuk ka mundësi dhe jemi bloku krejt. Edhe unë po menej që vetëm që kjo mundet me ndodhë, vetëm që kjo mundet me ndodhë, unë të kërkoj, seriosisht me konsideru rastin tem. Sepse, rastin e kryetarit parlamentit Kosovës, sepse ajo opozit, bashkur gjë nuk më vynë, nëse komendodhë ma e keqja për Kosovën. Unë nuk i kum hiksoj punë e për pozita personale. Edhe në ku kome qenë kdo kënë njupëca, kome qenë kretari ku vendit, unë vishë një punë e di. Lëviza vëtë vendohë se ka pas kandidat për kryeministër, por nuk ka pas kandidat për parlament. Te 221.000 vota, 221.000 njerëz e kanë ditë kusha kryeministri arshëm i Kosovës, por nuk e kanë ditë kush është krye parlamentari arshëm i Kosovës. Edhe e këmë thunë bëllë edhe një rast. Ndëgjë, ty më nëshë mos me marë këtë, ty më nëshë mos me marë në konsideratë qëta që apë të tëmën. Veqë i merë e fort në konsideratë, që kur të mbjen momenti, me shqiptu emnin e Kadri Veselit, si kryeministër të Kosovës, unë japë dorëheqje pa doshti tani. Pa doshti. E tani situata përfundën të kështu. Edhe ti nuk je kryeministër, edhe unë nuk jam krye parlamentarë më. Amo për arsye tjera, edhe për rrethona tjera. E ti tash qysh dush, që të ekipe i meje, që shtu për të thëmë. Për 4-8 orë jo apo marrë veshja. Mas qësoj. Kush? Pse? A ty u vendosë, pra që... Sepse, do më thonë, Albini e ka morë mesajin tem, edhe kjo është një situate për kryme, si pas menimit tem. Pse? Unë jam shumë indenu, se unë e këmë kuptu, pej miku tim matë mirë, pej Albin Kurtit, që Albin Kurti është në gjendje, vetë mos me qenë kërë minister, e me dalë me qeveri të pakicës aty. Mënë është me vetë, cilin dë, pej dëshmitarve të lartë negociata me LDK-n. Deri të premten mas dite, a o konë opcioni kryesor qeveria pakicës, gjithë kusht të thëtë, edhe Vjosa të thëtë, edhe Abdullahutit të thëtë, edhe Agim Veliju të thëtë, edhe Lutfi Azizit të thëtë, edhe Zoti Isa Mustafa të thëtë, sepse u bloku situata krejtë. Edhe për 12 orës gjithë situata. Pse? Sepse unë komendu që kur gjë nuk më vynë kjo pozitë, nëse nuk kemi qeveri Kurti. Qeveria Kurti është më rëndësishme se pozita jam. E jam inderum se e kumë ponë syte Albinit, e në zemrën e ti, që është në gjendje me mbrojt dherin fund. Gjendje me mbrojt dherin fund. Okej, rëdzohen me vota në kuvend Kosovës. Nuk është më rëndësi, nuk thejet prapa Glauko Njufca. Po, a di pse pithëm situate për krype? Se aje ka bo ato që është doshtë, a mon menaj që kur aje boni që ato që u deshtë, krejt barra mbra mu. Edhe onë ishtë doshtë me dollë para qytetarëve të Kosovës, me thonë, jo qytetarë të Kosovës, Albini Urdzu, sepse mu më pëlqejke me kënë kërë parlamentarë. E qëfar satisfakcioni onë kam në qasë situatë? Ajo është palidhje. Ajo është mësë me shikuti për te situatës edhe për te pozicionit edhe për çka ka nevoj Kosova. Kështu që kjo është rëfimi jenë. Këtë rëfim mërëni që ashtu që shpjavë thëmë. Sepse të shtunën, në nëherë është liru situata, kemi arë në ato që e ka kërku lidhja demokratiket Kosovës, tash,
unë muna me thonë që lidha demokratike e ka kërku pa lidhje. Muj me thonë. Muj me thonë që argumentet ka qenë në favor tonin për mos me t'hik. Muj me qenë. Vesha besoni a ju. Politika i kesh do situata në të cilat ti po veshe dhe eshim për te argumenteve. A dhe në esh një situat, ka njëherë, se vedi që me thonë, existenciale, absurde, që është kundra, më nëshmi thonë ti, LDK-s, më ke votu vetë. Më nëshmi me thonë, LDK-s, jo bre, unë, qëre, unë i konë 80 vota dhe bashkë mu që krejtë, nuk keni që më bëni. Amo, kjo është veç argument. Veç argument, cilin unë muna me thonë ty, po berat, mire ki. Amo, qeveria kur ti rëdzohet, edhe qytetarët e Kosovës, tani vajtojnë krejtë. E që atëherë unë e te mujmë këtu me zhvillu seanca, jo, edhe psikanalitike, terapeutike, që është më shnushna, e që është më shërupi një traume shumë të madhe, po unë e dosh me bërë. Unë e dosh me bërë që të gjestë. Te LDK e kemi posë nani për shkripje. Krejt, veç vendosën e këmë posë këndën. Krejt, që të tim me pasqit në referendum, veç vendosën, a mu hi e glau kënë njufca. I pare kishë dalë me votu Albin Kurti, e kishë shkru emnin edhe mbi emnin, pse, sepse nuk ko kuptim, mi a shkru një qasi letër tashpër Isa Mustafës. Pro i ka thonë, nuk jemi diktator. Kishë shena i mbiseda me mu. Monark. Qysh me abo breglauk, apo hjekështi, apo nuk ja kishë shkru një qasi letre partnerit tënë. Pse se ti nuk je budol me ofendu partnerin tënë, nëse e ki menën, rrugën me ndryshu pak. Kjo nuk është logjike. Ti a shkru në atë letër, bilone këm blonë atë letër, Albini me shkru si mas qefit vetë. Qysh ka doshtë zemra ati, qysh ka thonë, e ka shkru. A mu besoni në ardhëm me një situatë, ku ose u deshke akti jem, ose gjërat shkonin sigur drejt një qeverijet pakicës. Edhe unë për ta kalëzëj, e ku menu 4-5 ditë, me orë të tëra. Se që ka ndodhë, edhe konkludim jam është kë. Muna me pos gabim. Po që këtë ras po pajtona me ty përshem. Nuk vedi tjerë që po menoni. Po unë menoj që qeveria Kurti, ku nuk ka asni marveshje me kërkan. O, me ditë sa forcat erta e presin njërzuarje. Albin Kurtit në kuvendin e Kosovës, nuk jam në nëjë. Komen fantastik për krejt kundërshtarët e vetëvendosjes. Për krejt kundërshtarët ka qeni ka të rallë tije. Ma ideali më shumë. Une e disha këtë punë. Une e disha këtë punë edhe tash krejt u fokusu akti qka përbëjën. Qka përbëjën. E me të vërtet, kure ki këtë përgjëtësi, nuk më nëshme koni pa përgjëtë shumë. Kur me thonë... Kur filloj me ndryshu, pra kush ishte të LDK, ja? Ne e patim një përshtypje këtu, kemi intervistu Lutfi Azirin javën e kalume. Tejtën. Edhe Luta ka... Se dhe ato që e thatë ju 28 herë, me në thonë 28 herë i thujmë ju. Kështu ka thonë Lutfi Azirin. Muni me thirë Lutfi Azirin kësë studio, aja konfirmon që Albin Kurti ti këmë thonë, 28 dekrete me në ardhë, ose do më për mandatim të LDK-s, në 28 ati këthejmë. Pra, ne e patim një përshtypje që... Luta kërë... Tasha pe kuptën potencialitetin e panit. Po. Pani me tre shkurt. Këshumë shkuna me qeveri të pakicës. Unë menaj që një qeveri e pakicës e vetë vendosës, si kishë pas shansat 5%, hajde dikush për thëtë 10. Po. Po unë menaj që pani i kishë pas 60. Nuk jam pak me pas 60% shansat. Po, një kishë pas reale shansat. Pra, një kemi pas informata... Po, 60% dhe? Një kemi pas informata që pani... vetëm kanë qenë duke punu në mledhjën e në shkrimeve. Me pakica me krejt. 42 ishën ata vetë. Një skenarë nësë. Edhe pakica 62, një qeveri si kure Haradinajt. Po. Një qeveri si kure Haradinajt. Apo vazhdim rëfimin aty pikë preamtes, pra. Po. Me qenë se ke fantastik ke rëfimi edhe... Unë një rëfim autentik, do më dhone, kene krejt fjallë që a i konë folë me Albin Kurtin. Që ndodhi pasaj, pra? Tash, edhe Albinit, për të bëndë Albinit hotri që unë e pishpjegoj këtë këtu. U bëndë Albinit në argumentin e ti. Po s'po kom qare, për një arsye shumë thjesht. Për një arsye shumë thjesht. Mi alë kalëzu, vendosëmërin e Albin Kurtit, mos më më lëviz. Kjo është shumë rëndësi. Kjo është shumë rëndësi për... Unë të kësha pon ashti bashkë tendencën e kunder të Albin Kurtit, kësha thonë një për rinë, që dhe Albin Kurti
tash për mos më bëu kështu, edhe mbash se po manipuloj me rrëfime shumë intime, edhe ku kemi qenë na dy, pyetni çdo kënd LDK-s që është i negociatave nivelit 0. A ka qenë situata deri të premten mas dite për me shku totalisht pa marrëveshje? Të tillë keni pas situatë. Me çështë ndërsa Albini i zhbin krejt. Po. I zhbin krejt e kemi qeverinë e Pakicës, a besoni ajo diçka? I ka pas edhe emrat e ministrave. I kanë edhe emrat e caktuar. Emrat e ministrave. Kërë kumpohën e këto jam trishtu. Kërë kumpohën e këto jam trishtu, më falë Alben. Po qështi po do me, Aiden, a po menën që i ki shansat reale për me, kësaj do të mi shku dherim. Unë e vesh jam kurioz me ditë kështu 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 Agnus Dei. Amo, më ka bindë sepse e kompota Albin Kurtit që vetë vetën është i gatë shumë e sakrifiku. Po shokun ju. Shokun ju. Ju i nikon me to, dhe është ndo ajo... Qa mi thonë asaj, fakcian, frakcian... Li, mos në është i atje. Po, mire, po dhe konjuf sa ka qenë, dhe me thonë, pranë Albini, dhe me thonë kjo është dhe që... Unë jam dëshmitar. është një besni grije në të sjellë. Edhe unë këmë deshmi të regu që jo Albin, jo Albin nuk është në të cëshme glau konjuf sa kërë parlamentarë. Kërë, kënë unë këmë thonë gjatë fëshotës zgjedhore, nëse nuk e vëtën i glau konjuf sën për kërë parlamentarë, Kosova nuk do të ndryshoj dhe... Jo dhe, është një pozit... Aja është një pozit honorifike. Është pozit shumë në rëndësi në Republikën e Kosovës nga kuptimi i nderit, respektit, autoritetit me cilën do të me shku njeriu në atë pozit. Kjo që thatë, pra, Nora... Amo, ne kemi garu me kandidatë për kryeministër. Na menojmë që qeveria Kurti, komisjel, ndryshimet edhe... E tash, nëse krejt qytetarët e Kosovës, këshin bënë peng të asoj, që egoizmi i Glaukut, egoizmi i Glaukut, qenë ka maj malë se... Që dyherë Glauk për na hakojnë faqen, pra gjatë kohës që përshkon intervista ju. Pra dhe sa shkon përmbi 20.000? 20.000, kena sulme në faqen tënë për me ndalë intervistën. Që e gjithi rekordin e Albini për ndryshin. Nuk unë posë dëshim se... Për esëm pe qeveris ju i, me zbarë dhe që të rasë. Se e ka ndodhë, kjo se qytetarët e Kosovës nuk e ka nditë rëfimin autentik. Pa tjetër. Nuk e ka nditë, a di pse? O shqetsu se... Se dejnë të premtën, dejnë të premtën... Dyherë. Dejnë të prendë. Jo, tash është apë. Tash është apë. Kur sërë se ka shku të 20.000, bi 20.000... E sulmojnë, edhe bin. Ska lidhje, na përvazhdojmë prapë se... Jo, e në lajmë të nëmë. Të prendën, pra, e thatë këtë rëfimin... Edhe në internet ka vjanë. Jo, këtu e në gjithkun. Oshtë të të mërshme kjo. Këtu do të mi luftu sa ti është gjallë. Me gjithë se për neve nuk arën si fare... Kështu ka qene vërteta. Jo, fare, as pak. E, deri të prendën në ora 3, po të kalëzaj kjo ka qenë situata. Qëtunën, në momentin që onë, do më thonë, e kom borë rëfimin tem për Albinit, që kjo nuk shkon dryshe, ose po ti kalëzaj konsekuencat. Po ti kalëzaj konsekuencat politikë. Ti më nëshë mos më pajtu me mu. Nuk është problem. Shkujme me verzionin tënë. Vetë që meri prej meje këtu, që unë kom e thonë dërheqje, kom e thonë, urdoni Kadri Veseli, populli Kosovës ditën e mirë. Bëni qëka të dëni, me parlamente, me qeverije, merni krejt. Ja, këmë thonë Albini të të, se Albini ka pak e ka posë edhe këti den, mundët me koni opozitë shumë e fuqishme, nashti pa marveshje me LDK-n, prap nashkojmë edhe këtë qeveri e rëzojmë për 6 mujë, një qeveri e dëpte dhe për besë, mërzu, e me ardhë, prap forcat e panit. Unë me nejë që shtetarëve ju kështë ndohë një ndryshimi gjendjes shpirtërore. Pse? Që ta shpikoj... Isha e rizua ja që është mendu vazhdimirë që vetë vendosja në një, nuk arrinë me bë marveshje, në ndy, po friksojnë nga pushteti, kanë qenë të numru me një listë e gjatë ka qenë aja. Po, te akumë zërëshim... Edhe unë, adip se menoj që është të tartë, Dëgjo, kur je në entuziazëm, kur je të fitu, kur ke arritë mi almorë zemrat të qytetarëve, kur je bo frymë, shumë kalaja me ngritë atmosferën, kur qytetari e hupat nëzitjen bazike, që është kjo, na vetëvendosjen do të me nëzirë të parën. Kjo është motivi jonë. Punani pandër prej, vetëvendosja e para. Punani pandër prej, erdi dita. Kjo është entuziazëm, kjo është. Po në momentin kur deli pariti, edhe kryhet ajo, po dhe? Edhe përdzuhësh, cili jo mesajë? Po nuk po mjaftë, i ka me kohën vetëvendosja e para. A se para së mundet me bu?
A se por, as po, a di çfarë goditje psikologjike. Po, 50% që janë teorikisht goti i pamundshëm i fitues. Unë nuk doja kjo mendoj. Po. Unë doja mendoj mu bu qeveria Kurti. Nëse se kena ditë, nëse se kena ditë marrëveshje bisedën tuaj me Albinin, qytetërisht, pra, ta nuk ka bu me kallëzu para se mu votu qeveria Kurti. Të premten, mbrëmje... Nuk ka bu, edhe se që është të konë situata. Premten mbrëmje, në fakt, shumica për gazetarve, pra, ju të thatë që jeni taku me Albinin dikun ka 2 ora pas dite, premten mbrëmje, pra, fillun më qarkullu informatë që u bo marrëveshja. E takimi në... A ke vrejt, më njerë ka fillu me... Jo, në fakt, në kanë ardhe informata që... Kjo ka qenë gënjeshtër, kër në filethon në ranqë. Në ranqë të... Takimi ka ndonë në Universitetin Amerikan të Kosovës. Kur spekulimit mediatike janë konë në ranqën e... Atë pjesë atje? Në... U bo facilitator Besnik Bislimi. Këtë një të rasishme, me nejke që jenë ambient të shumë të mira. Pra, s'ka qenë në prapashtit, s'ka qenë... Ja, ja, në Universitetin Amerikan të... A ishit këto ditë, pra, në këtë vikend? A këni qenë vazhdimisht ju në... Am ditë, kur ka ndodhë në ditë shtunën, se Ranqi nuk ka ndodhë spekulimet mediatike për Ranq. Spekulimet mediatike ka ndodhë ka e honja, ose vikendi një ove ma përpore. A një ove ma përpore, oke, këtë drejtë. E, ato janë gënjështra, edhe spekulime, unë besoj që i kanë zirë këto burimet e PDK-së edhe Shiku, Ranqi Isës, atin që me kalëzu kështë Albini për shkone, ato kur ka qenë Ranqi, ato ka qenë Universiteti Amerikanë. I ki, më nëshme thirë, që me thonë, e recepcionin e Universitetit Amerikanë, dhe rëqtash, thotë povëlla kanë qenë isa me Albinin 5-5, ka negocu. Apo në shpjegën që atë momentin kërë bomë arreqë. Kjo tjetra e qëtunës, a di ku ka qenë? Në mujshë me ditë. Ka qenë kuvendin e Kosovës, por, para se me fillu me shku njerëz në punë, të qisa di ke post kuvendin. Po, sepse, për mësë me post shumë media. Në kuptimin që edhe nishë presion edhe ishë, në kuptimin që më me zhvillu bisedat e lira, pa presionin mediatik, e tani, si hariqin e mirë, me avdhon kamramja. Edhe me në herën, e keni brejt që shka ndryshu lajmet, u arrit marveshja LDK vetë vendose për shkakt postit të kërë parlamentarë. Apo në shpjegëm qëtë momentin, kur u arrit marveshja? Ka qenë për shkakt që, one javë këmë dhonë, vullnetin tem subjektiv që nëse zbot që kjo për me shumë keqështë. Po kuptojmë që marveshje o mëri në momentin kër ju e keni bindë Albinin që do të tërheqini. Po, apo nga të shpjegën, sigur nga të shpjegove këto bisedin me Albinin, e momentin kër u mëri marveshja. Pro, momentin kër ju në zgatë durët edhe në thonë, okej, po pajtohem që do të nënshkrym këtë marveshje. Unë menoj që të pastaj pas negociatave, pastaj për rishikimin e ministrive, kur ky procesin 12 ka dalë pak problematik për nga Ministria Kulturës, tjerat që kanë qenë që ne i kemi shpjeguat dikastire tjera, dikon, unë konsideroj që të djelen nora 3 ose 4 pas dite ka qenë të shtunën. Totalisht, jo, të shtunën, veç o kuptu që i marveshja ka. Të djelen në nënshkru? Po djelen, po dhe unë nënshkru në... A tek po thunë, kure keni ditë kështu, jo nërë me veti që... Ja, të shtunë në bëja qartë që ka marveshje. Se unë të të premë të një akumë shvigu. Që do të me... E që shme puna prezidentit, pra, kërë u mërë të vesh... A di shash një për... Ngëm, LDK që të kërkes e ka refuzu mas gjedhjeve. Pra, vetë vendosi i ka shku LDK së në fritën. Edhe i ka thonë, 50-50, kërë parlamentarin jo, prezidentin e vendosën bashkë në tardhme. U zhvillu një drame madhe, pra këtë qëtu, u bo një luftë madhe. Edhe u këthym pozicione... Shqyrë pa viktima, po me trauma, edhe këtë këtu ka ndodhë. Edhe tash, në fund u këthym, LDK kërë parlamentarin, 5-5 presidenti, ku me të presidenti? 6-6. 6-6, po veç u rritin zdipë, se u rritin ka një ministri. Si do qoftë, ku me të presidenti? Pra, që shu pajtu LDK pa presidentin? Ose apo del vizionar Albin Kurti, kjo ka përmenë herë, me eskalimin e situatës. Pra, duke të zilë ty, e ka eskalu situatën dhe pastaj... E ka kriju status quo në rejë. E ka kriju një status quo të rejë dhe mani ka qenë pak ma letë me negociu me LDK-në.
Edhe më thonë që për të adhojmë edhe vendosëm për presidentin ma. Po vi shpjegon në njerë qështja presidentit, se kjo është mister, pro qështë keni zhjithë. Qështja presidentit të qështë që shkru në marveshje, zdi a keni pojë marveshje. Gjithë kena pojë. Gjithë kena pojë një rështë që keni pojë marveshje të kretarëve me një akt veçantë, që nuk është shumë qartë. Për raporti progresit, që është raporti? Po shumë mirë që jeni këtë gjithë se me dojtë për të kësë nuk i këqurë shënë stëvë, ma nej, nashkë këtë gjithë po shpurët. Këtu tash, aty, një resht aty, është i formuluar ashtu që tre gënë që do të ketë pajtushmëri për prezidentin, sepse tash gjithë këtë debat u bo dhe na pedina tash, qka i bjen prezidenti? Vene mund të shkoj edhe në zgjedhje edhe është zënë qeverini prezident, i pas zgjedhur. Kështu që me të vërtet unë konsideroj që edhe për me argumentu vlerën e partneritetit tonë me lidhën demokratikët Kosovës, zgjedha presidentit është e pakompenzushme për mi evitu zgjedhët e reja në Kosovë dhe nacionale. Edhe kjo bile do të ketë motivin edhe matë nalt nëse qeveriset mirë. Qeveria Kurti është e sukseshme, i bën krejtë qëtu reforma, i luftën krimin, korupcionin, bërë reformat e dura. Mërë me men, është të rëndicë se nëse ti për një president për shkon në zgjedhje nacionale dhe për ndërprej në ritmin e mirë e o dinamikën që e ki, vetëm për shka këtë pa mundësisë zgjedhje se një presidenti. Kështu që na e kena formulu vetëm një resht që është në interesin e dy liderve që të zgjidhët presidenti me akt të veçantë dhe me një konsenzus, me një pajtushmëri edhe me një... Kushe propozën? Pra do tjetë partijak, apo do tjetë konsenzuar, do gjindet jashtë partijive politike, do gjindet vetëm nga LDK-ja? Si? Këto modalitete ende nuk janë specifiku, se na kemi doshë për mishty ato. Ta mund të shka qenë kërkesa filestare lëvizit dhe të vendosë. Pse? Se na i thonim LDK-s, unë dëgjoni, na nuk... Një spedia për nga kuptoni neve bashmirë. Na nuk përthoj na në kuptimin që në fund nështë ta një figure LDK-s e cila është respektu më dhe pe vetë vendosjes. E kemi diskutu nga këtu. Këna përmenë dhe emna ka njëherë. Keni përmenë dhe emna. Edhe me ty një njësejt. Kemi përmenë akademinë shkencave. Kërë më këni thonë këto, jo, a e votën Lëviza vetë vendosjes të për LDK-s, nga këmë thonë, po e votoj, edhe për prezident. Prej kësaj, kur ju më keni pytë mu, logikisht po të regën që struktura argumentit tonë, nuk kemi thënë na që nështë a rezultati për fundimtar, nuk qënë që atje. Por, e para, mos të një i takon LDK-s, se nuk o mirë, edhe e dyta, ta gjem një formulimit cili thëtë që primore do të kemi gjetën e një figurët respektume në bipartijake. E pastaj, unë nuk përrejtë. A kanë përmen e në LDK-ja në iherë të njerëzve të vetë për president? A kanë përmen për kanë e kanë mendu? Jo për besë, se kanë përmen. Do të me qenë korekta dhe ferë këtu, nuk kanë përmen. Sepse Isa Mustafa në një intervjis që ka pas dhonë klan mas gjedheve, ka pas deklaru që do t'isha inderum, po t'ishte emre jenë për president, sepse se cili politikan ka dëshirë me përfundu karjerën për president. Këna ka pas shtu me mendu që aje ka për vete, edhe pse në onën tjetër, por gjatë asoj intervista, aje ka deklaru që nuk e prish koalicionin për prezidentin. Pra, i ka po dy deklarata, dyja dëllën me gjazë dëvërteta. Pra, aje ndoshta ka posë ambicje, mirë, por nuk dash me prish koalicionin për pozitin e prezidentit. Tash, më nëshë mi morë pejtë gjitha onëve këtu që ka ndodhë, edhe se cila e ka, sikur me thonë, edhe një onë tjetër të... Për shambullë, a e ditë që kam ka shku mu mendja kur ka doli sa Mustafa në konferencë dhe ka thonë e votojna të propozuarin e vëvës. Unë thash LDK-ja ko ka përcaktu për krye parlamentar, për president. LDK-ja është përcaktu për president, definitivisht. Edhe me qenë se nuk po mundet mi morë dyat, po dënë me pas një strategji dalëse, exit strategji qëta. Qëfar strategji e dalëse, me thonë, u mundum sa u mundum, kushtetuta për thotë vëvësit a kanë, pe votojmë, u shbloku në institucionet, e qëta shta kërkoj prezidentin për një me, e du të me shkru për një me, LDK me të mdoja. Unë për shambull e këmë pas një qasi bindje.
Edhe, a di kur e kum kriju atë bindje? Kur i kanë qu durt? Për me të votu. Për me të votu deputetet e LDK-s. Se ndryshe nuk ka kuptim me të votu. Kur e kum pone si po dojnë me këty prapa, pastaj, jom qu ditë fort. Sepse kjo nuk ka qenë kosta për VV-n, kjo ka qenë kosta për LDK-n. Sepse pyetja elementore që mund të më ta bu, dikush i bjen, më falë, so vjetë i ki. So je i malë, kështu me vjetë dhe kur të votojsh diçka. A dhe na menon, edhe me qu dorën. A ki moshën madhurë që lejot votimi. A ki moshën madhurë që i menon, se anët mirë, para se kur të qesh dorën, e mendon... Je përgjes për dhe primet tuja. E mendon se po ku një dy ofdit, kur të tani e qënë dorën. Edhe, do mundet me ta bu dikush që të pytje. A dhe na të nëzhen gusht. Kështu që une pe i kësaj e ku menu që LDK-ja, logikisht, kur ma va votën, e një historinë e kuvendit të Kosovës, mora mas shumë t'i vota pe i krejt, krye parlamentarve gati, kjo është pak e çuditshme, me marrë votë pa marrëveshje politike, me marrë qatë shumë vota. Ka pas kryetar të kuvendit të Kosovës që në zgjedhë me 62-3 vota, unë zgjedhë me 75. Ta shu ula dhe po mendoj, e njëri mendon, thëtë, logikisht, LDK-ja në edha këtë pozicion për arsye që mu barikadu fort tani në president. Tani mos me posë qare na pa javdhon presidentin, sepse në qiti para një aktit të krymë, me një pjesë strategjisë të në, vëna i në pasjen pash që të mënyrë. Me një zemër gjërësi, apo më kuptën? Me një zemër gjërësi, në qiti para aktit, po do këtë blerimja. Rëgurja, kur gjokë gjokë alë tija, mikrofoni. Me hek, rejna, hek. Prokuroria jënë qliru vëmëtet e ndrydhë, dhe vjenë me një hetë. Qyre vëmëtet, qyre vëmëtet. Nuk kjo ka qenë pa hekën. Se cila në gjarje, qa që ndërliku me kanë qenë këtu jaftë e fundit, sa që e ka pas, ke mujtë me mendu prej argumentit dhe kundrë argumentit. Mirë. Për shamo, me pasë ngullat... A këni pasë gleok gjatë që saj kuhe? Që jemi në fund, i këna i fidonit në termin. Të ndime ose cytje prej forësave tjera politike me lonë LDK-n edhe me këqyrë opcione tjera politike për më dalë prej këti qërësë koku? Sahere kemi bisedu me Albini, për shamo, këtë qështje e ka pasë një koncept shumë interesant, të cilin du me ndohë me juve këtu. Për shamo, të thështë... Ti mund është me ditë krejtësisht sakt me ta pranu në ty si argument që vendosja e vijave të kuqe dhe përcaktimi i absolutisht për LDK-n të shkakton kosto. Të shkakton kosto. Vesh kur ti e ke ndërtu volën mbi qitë princip, kosto matë modhe të shkakton me ndru. Qëtë e dëmën e ka posë, qëtë e thejke, bashkë pjavë shpjegoj që shë thejke. Në kur për shamull kështë edhe ndo një mëzyrtar, apo kur shkonim diku edhe në për vizita, në për kështo, kur e shpjegonin konceptin që kemi gavundë është ta, që kemi qitë vija dhe e kemi specifiku vish një partner, se votat tani të reduktuhën në kuptimin alternativave që ti do me bukë. Albini e ka posë shumë edhe këto për mojnë men për shpjegimin edhe ti, thështë kjo është një farë kosto. Po kur zës është kjo kosto, që a keni me poju kosto, me botash, me ndrun që të moment caktu. Kështu që dherin në fund për mes që sojnë strategjia. Toksa zëvëndësot me reciprocitet, këna thonë shumë qartës. A i bje kjo që hi që toksa? Nuk pe di. Unë, bile, edhe kur këmë bisedu me, edhe me këtu në negociata, kur bisedonim për vendimet ma të rëndësishme të Republikës Kosovës, edhe kur venim dherit e toksa, tash po javë shpjegoj një ide timën. Nuk është që është subjekteve politike, po që po javë shpjegoj pak edhe që ka mendoj kështu në kuptimin, mund ta merë nëse një opinion timin kështu personal. Gjithmonë kam qeni thori ides që në qështje të cilat ne i vendosim të fuqishme, dhe të cilat i vendosim kashi sërbis, unë jam që ato kur të heqen, mu heqen me një konsenzus të nalt. Jo me konë qështje e... Një partije. Jo e një partije, po e grindjeve pozit-opozit. Edhe e shkuarjeve derin ekstremizma. Edhe derin gjeste që e kallin situatën për shkak që kjo përbohet një luft e pasër pozit-opozit. Unë jam këndër kësoj, absolutisht. Nëse diqka ke vendosë të fuqeshme këndër Sërbis,
dhe po qohet krejt opozita me 40 e sa numra, po thot nuk kam u bo kjo. Unë mendoj që nuk kemi edhe pse e heqim ndoshta. Unë jam që me pas pajtushmëri të nivelit lartë, kur vendosim diçka edhe kur heqim diçka. Kështu që në fund e mund tjetë që e heqim, sepse pe zavendësojmë me reciprocitet. Okay. Po unë edhe vetë fazën tranzitore, pej taksës të reciprocitet, nuk kisha ngut me diskutu kështu në kuptimin e të zëm partit e respektuara opozitare, AK-ja, PDK-ja, dalin kunder, për lahën aty fort, pse me marë kostën, pse mungut në aspektin e heqës taksës edhe. Pra po thoni, kështu që mund të hiqet taksa. Nuk është kjo dimenzioni për cilin na kena mushty mas pari. Unë jam për me lonë këtë... Naturisht, kjo i përket kryeministrit edhe i përket qeveris. Pra nuk është që do të merët shpejt. Aty do të diskutojmë në mbledhet e qeveris edhe do të katja mboj me kështu edhe unë do të japë mendimin tim, këto që për japë shpjegoj edhe juve, do të japë shpjegoj edhe kryeministrit, por si njëri për antarëve të qeveris, unë do të ambruj fort idenë që nuk kemi pësa qangutemi me këto, kur kjo do të kryoj stabilitet politik në Kosovë. Toksa me për Sërbin, unë nuk menoj që do të nga përqaj. Pse me nga përqaj neve një diçka që o shpjegu që po vendoset për njohje, Kosovës edhe... Se ju keni thonë kampanjë zëdhore që keni zavendësu me reciprocitet, më thonë, nuk është diçka që e rejtë që keni shtim program, më thonë, s'paku me qemë parimon da isha ti premtimi elektoral. Po, ja, ta du të abojmë, po, atë është i farë keni pas takim me Grenellën, keni pas takim me Grenellën, ku keni qenë dhe ju personisht aty në takim, edhe besoj që njëra prej çështjeve që është diskutuar dhe shumë publikisht e ka shprehur ambasadori Grenell që kjo duhet mu hek. Më thonë, nuk ka thonë, duhet mu prit një 6-7 muaj, ndoshta në ndërkohësisht bëhet një konsensus në brendshëm, ai ka pas kërkesë konkrete. Unë jam me siguri ka pritje prej jush, si qeveri e re, që të merrni vendime shpejt. Kur kena vendosur diçka kundër Serbisë shumë të fuqishme, unë nuk jam me shkaktu kjo përçarje pozitë. Absolutisht. Kjo nuk po është kompromis. Ku ti ke hubë diçka, ti ke qitë servis diçka të fuqeshme. Vesh qarumë, diçka... Vesh diçka, të qarumë, reciprociteti është shumë maj forë se taksa. Është maj fuqeshëm. Pëse s'përshkojnë ati reciprocitet. Po pajtuna që është maj fuqeshëm. Se në ndi du të instrumentat mi përdorë, pëse s'përvëni që ato, që a është bërë faqimi me Serbin. Është ajo, mirë po, është pej taksës në reciprocitet. Edhe kjo e merë një ku. Unë menoj që koha që do të merë, është një kohë e caktume, nuk mëna me thonë sa, a është 3 muaj, a është 4 muaj, nuk e di sa. Mirë po, besoj të pashtu që reciprocitetit duhet të bëhet. Okej, e fundit, Ministria Punëve të Jashtme, shumë shkurt. Sigur me thonë, kjo nuk është sigur me thonë një farë, diçka një farë përqarje, që shukon përqarja për Zajednicën. Se për Zajednicën ti pjepë sërbis shumë. Ti pjepë sërbis shumë. Natërështë që Levizave të ndose o quë edhe menon që tash po kryot aty një shteti Sërbis brenda Kosovës edhe një. Po kur ti aqet për shamu Sërbis edhe ja blokon 400 milion euro modra, për me hi këta, ku opozit aty qotë edhe kritikon, unë nuk jam për mu shty për këtë punë mrena javës. Gabem është. Unë jam për me lonë me flejt, do të mu pajtu këtë partit politike, do të shkojmë dal nga dal, qoftë edhe veç nëse a këja e refuzën, unë jam për me koni kujdes shumë. AK-ja s'po pajtohet. Kjo strategi gleo kështë që... AK-ja s'po pajtohet. Duhet më pajtohet AK-ja. Ashtë të dojnë e marrë do vendime si shumicë. Nuk mund i thjesht me pritë se... Pa po ja, vendime do t'i marrën. AK-ja pa qëndrim. Po DK-ja ka shprej qëndrim. Kjo strategi mja që më ndërkomtarë të atje. Shumë kanë pasë, nuk kanë heqë. Po se ata të rinë se... Jo, kja që ka peshojnë të Glauko është që bërësia ndërkomtare, atë presionin e madhë që kanë bënë ndaj vetë vendosjes një kohë gjatë, tash ndaj opozitës re, mu ushtru i njëti presion që me konë opozitë konstruktive. Po, për të këja është konstruktive. E gjia e ministrit e ashtë. Po. Shko, me di pëse po ma më veshti më nere këtë. Oke, e fundit për ministrin. Po thamë që i shkon jo strategjike për stabilitetin e brendshëm. Pikresht. Po për stabilitetin e brendshëm, po dhe pikresht, po qeveria stabilitet në ashëm dhe në stabilitetin e vetë. Se ta është ju po menoni për perspektivës qeverisë, unë për ju kuptej shumë mirë.
Po, duhet më mvesh me këtë status edhe me performu në kuptimin e për të mirën e qëtë. Me qenë se, po bëse kemë e folë gjatë për ministrit jashtë me shkurt, një minut, për pos se tha do të ndryshoni ligjin për ato apëtë, si do të dërgohen raportin e ambasadorëve të karierës me ata politik, që e në planet e juja për ministrit jashtë. Po qëre, për shamu, prej aspektit ligjor, ku neve na shumë, në bënd të rysni faktit që gjërat kanë shku shumë kes dhe do të regulohen e drejtim të depolitizimit të shërbimit diplomatik e para prej ligjeve konkrete e drejt e emrimet edhe gradimet edhe ngjitjet në përzingjirin që është i regull i shërbimit në po në mënej që prej kohës do më thonë kur janë marë qëtu vendime. Më duket që ka qenë viti 2013, kur është ndryshu ligje edhe është bo pej 30% në 50%, e deri të kjo ku më as 50% nuk jam, po dikon se mas analizave shkon 75% do në verzionin matë kesë mundshëm, do t'i bëjmë këto përmes iniciativave ligjore edhe përmes reformave të brendshme. A i sindikata ka po ankesa me ko, sindikata shërbimi diplomatik, dhe më thonë ata i kanë dokumentu krejtë të shkejtë që kanë dohë. Me ndëgjua ta, edhe unë do t'i ndëgjoj me vëmendje. E dyta, këto aspekti regullimeve të domon marrëdhënieve bilaterale me shtetet e caktume, me të cilat domethënë kemi pas për shkak të imazhit tonë, për shkak të qeverisjeve të këqija, domethënë kanë ndiku këto dhe për shkak të ideve të cilat kanë ardhur për një moment skenën tonë politike si që është shkëmbimi territoreve, të zonë marrëdhënie tona me Gjermaninë janë përkecu dukshëm. Edhe ka shkaktu kjo në disa shtete për shkakun që kanë qenë kundër kësa ideje, cila ka ardhë pa pritjen e tyne edhe në mjërë të befasishme, që i ka befasu edhe ata vetë, janë degradu, ko gjë fort marrëdhënie tona. Unë do t'a bëj një listë të shteteve të shumë të fuqishme evropianet, cilat këtu kanë ndiku keqaze prej korupcionit, e deri te ide të tila mi përmirësu marrëdhënie të dukshëm. Reprezentimi i Kosovës në skenën ndërkombëtare, edhe në marrëdhënjet multilaterale, por edhe në ato bilaterale. Kontratat e lobimit që janë konë me Komisionet Timor Parlamentara, do t'ja anulani të gjithat? Jo vetëm ato, po t'i ki kontrata, t'i ki kontrata të nënshkruara për lobingje të ndryshme. Zyrtarisht lobingje, po për individ jenë. Për mes cilave, qoftë edhe në disa shtete, ku janë oje që fantome, po thamë, nuk po du me hy me emra, do të mund të qësë ma vonë, që jepen edhe miliona të qytetarët të Kosovës dhe jo që nuk kanë pru rezultate, por nuk janë kry as punë të elementare. O e që fantome në shtetet ndryshme, po në shtetet jashme. Në shtetet jashme që janë miliona në emër të lëbingjeve. Ti thu, për shambull, për imazhin e Kosovës në një dimenzion të caktuar, një organizat e cila është, dhe me thonë, nuk po them, është e specifikume për qatë shkru në aty në kontrat, po që shë themelu që ajo është shumë shpejt, nuk ka egzistu ma përpora, ne apo dy vite ma përpora, o themelu veç për qatë pun, qoftë edhe në Francë, apo në Italia, apo në një shtetë, ku këta e kanë morë, nuk ka pos tradit që ajo organizatë, që këta e kanë morë, e kanë themelu vetë, e kanë themelu shpejt, është e dyshim të shohë themelu, kanë shku 1.2 milion euro atë, valoj, për 5 do të mo... Pas këtë me qumë për kërëri plëdosë. Qëkja do të mo... Qëkja do të mo shërtua, do të mo... Oke, blokë, jemi... Pej kësoje, deri të që shmenzu paroja dhe... Pej shërbimit diplomatik, deri që shmenzu paroja, unë menej që do të pritet... Këna mi unë bikëqyr... Prej nesh... Dhe ministrin e jashmë dhe këtë ministrit, falenderoj shumë që keni qenë sonë të menin në presenjë. Falenderit. U lodha pak me thonë drejten, po më do këtë javletin. Falenderit shumë. Shikuzërum, i kërkojmë falë shikuzët dëpët të fidane që i kina hinë tërmin, por ishte pashmangë, në fakt, shumë pytje në kanë metë ende pa i bo glaukut. Bashkë shqie mesë në rama, natën e mirë.